Mirëmbrëma. Komplikohet edhe më shumë, dosja hetimore pas atentatit të spremtes ndaj makinës ku utonte prokurori Durresit Arjan Ndoja dhe i forti i Shiagut Plu Muharremi. Burime policore thonë se në makinën e Ndojës janë gjetur një seri dosjesh kundër të tjera spikat, njëra që përfshin Skerdilajt Konomin, gjykatësin Vlonjat të vrarë në një atentat mafioz në mes të ditës në Vlorë në 9 shtator 2011. Familja e gjykatësit, pronaren Hamallaj të Durresit e disa tokave ishte me sa duket në një proces dhe konflikt gjyqësor. Vetë Ndoja thotë se e kishte dosjen në cilësinë e avokatit, por vetëm në Shqipëri ndodh që njerëz të drejtësisë të jenë njëkohësisht avokatit dyja palëve, edhe i ligjit, edhe i krimit. Gjithashtu, vetëm në Shqipëri ndodh të jesh edhe dentist, edhe kanadez, edhe vrasës profesionist. Është ky kurikulumi i personit kryesor të akuzuar nga organet vizbatuesi si autor i vrasjes së mbetur në tentativë të personave që u thonin në makinën e prokurorit Ndoja. Ashtu siç paralajmëruam një natë më parë në Real Story, policia kreu sot arrestimin e bujshëm nga CV-ja, nga lidhjet familjare, postet shtetërore të këtij individi me një familje të madhe nga Fushkruja. Një qendër tjetër e krimit në vend, por dhe zona elektorale e deputetit socialist Rahman Raja. Ngjarja me sa duket po shtrin tentakulat e saj si një oktapod kriminal që përfshin ngjarje të rënda, nga vrasja e gjyqtarit Konomi tek vrasja e vrasësit të tij Vlonjat në Durrës një vit e ca më parë, dhe çështje pronash dhe asetes të patundshme që kanë në bazë të tyre tjetërsimin me forcë, gjak dhe vulën e korruptuar të drejtësisë. Ndërkohë, mbiemri Raja ka ngjallur sërish reagimin e opozitës. Kreu i saj nga Korça e quajti larje e sapesh brenda llojit të saj në vazhdën e njëtësimit nga opozita që ajo i bën krimit dhe majorancës socialiste në vend. Vetë deputeti Rahman Raja ka kërkuar dënimin e të arrestuarit, për cilin thotë se e ka vetëm një kushëri të largët. Ndërkohë, sot Teo Heshtin, kryeministri Edi Rama, i cili përsëriti akuzat ndaj Ndojës dhe njoftoi krijimin e bazës ligjore dhe krijimin e një force elit kundër të fortëve. Real Story ka mësuar detaje të reja të rëndësishme se si ajo po ngrihet në stërvitjen e forcave elit izraelite, por si do të funksionojë ajo dhe për më shumë, si do të thyejë ajo mitin e të fortëve dhe cila do të jetë lidhja e saj mes PAK dhe PKK. Siç e shikoni pra, ka qenë një ditë plot lajme interesante dhe ne do t'i komentojmë ato sonte me të ftuarit e mi. Sigla. Mirë se vini në program, pa humbur kohë prezantoj të ftuarit e mi, e patundur nga Instikami, sa është Klodiana Lala e 24, përshëndetje Klodi, faleminderit që je sërish me mua sonë. Kënaqësi. Ju urojmë se ardhjen zotit Besport Lamallari, zëvendës ministri i punëve të brendshme, brenda Besport, faleminderit që më sonë. Kënaqësi, faleminderit. Ju uroj gjithashtu me se ardhën në program zotit Arben Hajdar Mataj, mirëmbrëma zoti Hajdar Mataj, ish drejtues i lartë, drejtues i lartë i postës kufitare në portin e Durresit, deri pak vite më parë, faleminderit që me mua sot. Dhe uroj me se ardhjen kolegu tim Xhevair Xhabina, përshëndetje Xhevair, ish gazetari i televizionit Klan, sot gazetari kronikës pranë televizionit më të ri të krijuar në vend Euronews Albania. Përshëndetje Xhevair, faleminderit që jeni me mua sot. Por ndërkohë ti rikthehemi, ti marrim me radhë pra ditën sot, ngjarja dita 20 themi lidhur me zhvillimet më të fundit për dosjen e atentatit në Durrës me arrestimin nga policia, një gjë që Klodi e pat paralajmëruar edhe një natë më parë në program, nga arrestimi nga policia të dyshuarit kryesor si autor pra i atentatit të Durrësit. Bëhet fjalë për Redian Raja, një personazh që si duket ka dhe ai në CV-n e tij shumë ngjarje të larmishme për cilat do flasim këtu, dhe është i afërm apo themi fare fis i deputetit Rahman Raja. Ju kujtoj pra ngjarjen me djalin e deputetit dhe dhunën e prezumuar që i kishte ushtruar ndaj një vajze, kjo në fillim të vitit, një ngjarje që më pas rezultoi të paktën deri tani, nëse e pa vërtet, së paku shumë e komplikuar. Po le të rikthehemi kronikës, ndjekim pikërisht atë të arrestimit të sotëm. Stomatologu Redian Raja, i afërm i deputetit socialist Rahman Raja, dyshohet të jetë një nga atentatorët tek mbikalimi i Shkozetit, ku mbeti i plagosur prokurori Durresit Arjan Ndoj, shoferi i tij Andi Maloku dhe Aleksandër Laho, i njohur me Nofkën Rumi, një personazh i shumë përfolur i botës së krimit. Ai u ndalua me urdhër të prokurorëve Anton Martini dhe Besim Hajdar Mataj, teksa tentoi të largohej nga Shqipëria përmes pikës së kalimit kufitar të Anit të Hotit,
hapur në malin e zi. 34 vjeçari Raja u tradhtua nga shenjat e gishtërinjve që u gjetën në automjetin e braktisur në fshatin Shkafan të Ishmit, i cili dyshohet se u përdor në atentat. Gjurmët e gjetura në armët automatike si dhe në automjet u krahasuan me ato të personave të skeduar më herët dhe rezultuan se përputheshin me gjurmët e Redian Rajës. Ky fundit është skeduar për përfshirje në zhdukjen e provave të vrasjes Elton Qiqës dhe e cilësuar fajtor me vendim gjykate. Zyrtarisht u tha se Raja është njëri prej 2 personave që qelluan me breshëri plumbash makinën private të prokurorit të Ndoj, i cili javët e fundit ishte objekt akuzash të forta nga kryeministri Edi Rama. I paqartë mbetet motivi përderisa nuk janë zbuluar konflikte të hapura mes Rajës dhe personave të plagosur. 34 vjeçari, një emër i njohur për drejtësinë shqiptare, ka mohuar përfshirje në ngjarjen e rënd, por prokurorët këmbgulin se kanë prova të forta fajësie për të. Dyshimet janë se i afërmi deputetit ka vepruar për llogaritë të 2 grupeve kriminale në Durrës, që janë në konflikt me Aleksander Lahon, alias Pëllum Muharemi, i njohur si i forti i Suktit, për çështjen e zaptimit të pronave në Bregdet. Redian Raja, dikur dentist në Burg e më pas i përfshirë në veprimtari të theksuar kriminale, konsiderohet nga hetuesi si një kontingjent me rrezikshmëri të lartë shoqërore, ndaj përkapjen e tij u angazhuan forcat e Renea. Atentatori i dytë dhe personi që drejtonte automjetin dyshohen të jenë nga veriu i vendit, ku edhe janë përqendruar aksionet policore. Në kuadër të hetimit që ka shumë të panjohura, krimet e rënda kanë marrë nga prokuroria e Durrësit 3 dosje mjaft të rëndësishme, ato të vjedhjes së postës sekrete, grabitjes së prokurorisë dhe dosjen e pronave të gjyqtarit të ndjerë të Vlorës, Skerdi Lajt Konomi. Disa fashikuj të këtyre dosjeve, sipas zyrtarëve të policisë, janë gjetur në makinën e prokurorit të Ndoj, çka ngre dyshime të forta se ai po vepronte për llogaritë Aleksander Lahos. Kjo është prakonika që flet për 2 zhvillimet e sotme, natyrisht mbyllej me njoftimet mediatike, më pas konfirmuar edhe vetë një intervistë me televizionin A2 CNN të Arjan Dojës, i cili ka pohuar në mënyrë indirekte prezencën e këtyre dosjeve, duke thënë që i kishte ato në cilësinë e avokatit, por ndër të tjera ai ka shtuar se nuk ndjej i kërcënuar për jetën e tij deri në momentin që është sulmuar publikisht nga kryeministri i vendit, ndoshta kjo një insinuat për të treguar se edhe atentate, ose për të përpjekur për të treguar se atentati ndaj tij ndoshta ka dhe një sfond politik. Po ndalemi tek autori dyshuar i atentatit. Një personazh që flitet në ngjarje të tjera, ajo më e bushme është padyshim vrasja e Qiços në Tiranë, ku ai ka qenë tavolina, apo jo, Lodi? Në fakt, Redian Raja është një emër jo pak i njohur për drejtsinë dhe policinë shqiptare, sigurisht që ka patur rekordet më parshme, në ngjarjen konkrete ajo shoqëruar në fakt që të dielën në darkë, në tentativë pra ka qenë një nga personat të shoqëruar. Po, një nga personat e shoqëruar, në fakt gjatë që pas momentit të atentatit janë shoqëruar, e kam thënë edhe natën e kaluar, mbrëmjen e kaluar, disa persona me, domethënë që kanë rekorde theksuara kriminale, kryesisht në zonën e Durrësit dhe në zonën e Fushkrujës. Mes tyre të dielën në darkë është shoqëruar Redian Raja, ai ka qenë duke udhëtuar me automjetin e tij në drejtim të Hanit të Hotit. Është tradhtuar në fakt për të larguar në drejtim të Malit të Zi. Ai pretendon që ka patur një udhëtim normal të planifikuar nga ana e tij, por vetëm një palë syze të harruara në automjetin i cili sipas prokurorëve të krimeve të rënda është përdorur në atentat, kanë qenë edhe befasie më e madhe në fakt për të. Ato syze dielli apo syze dielli, të cilat ai ka përdorur dhe kanë lënë tek pjesa e mbajtëseve, kanë lënë shenjat e gishtërimeve, duke qenë se Redian Raja ishte skeduar më herët si një ndër personat që u dënua në fakt për fshehjen e provave në ekzekutimin e Elton Qiqos, një personazh shumë i njohur i botës krimi që u ekzekutua në lokal De Niro. Gjurmët e gishtave i kishte lënë më herët, pra ishin të skeduara. Është bërë një search, siç ndodh, një kërkim në database dhe ka rezultuar që këto gjurmë përputheshin me gjurmët e gjetura tek syze që ishin brenda automjetit. Është shoqëruar në fakt të diel, për afro 2 orë është marrë në pyetje nga hetuesi të ekspertët e krimeve të rënda në praninë e 2 prokurorëve të çështjes, sigurisht që ka mohuar dhe nuk rezulton të ketë njohje direkte me 3 personat e plagosur në atentat, siç është Arjan Doja, Aleksander Laho dhe Anti Maloku. Ai ka pretenduar që ka qenë një udhtim i planifikuar nga ana e tij, nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen, por kur është vënë më pas përpara fakteve dhe kur është pyetur konkretisht dhe syzet janë vënë në tavolinë, ka pranuar që po i përkisin atij, por mohon kategorikisht të ketë lidhje me këtë ngjarje. Por ndërkohë prokuroria krahas kësaj thotë që ka edhe disa dhëna të tjera,
janë qelizat e telefonit që pretendohet që kanë përkojnë pikërisht me vendin ku ka ndodhur ngjarja. Ju kam thënë edhe një detaj tjetër, nëse ju kujtohet, makina Arjan Dojës ka qenë duke u eskortuar ato pasditet e atentatit nga automjeti privat dhe nga automjeti i Aleksandr Lahos, dhe në fakt edhe që mos ta ngatrojmë tani, kë emër të përdorim të këtij personazhi. Muaremi, sepse Muaremi ndoshta është më saktë me Novkën Rumi. Në fakt e ka patur emrin Pëllumb Ymeri dhe do ta shpjegoj edhe rekordin që ka patur aso kohë, më pas e ka ndruar Pëllumb Muaremi që është edhe mbiemri i tij origjinës dhe më pas e ka ndruar për shkak problemeve që kishte në Aleksandr Lahu, i njohur ndryshe me Novkën Rumi. Në momentin që ka ndodhur atentati, shoferi i Rumit, nëse mund ta përdori me këtë Novk, ka parë të gjithë skemën dhe ka dhënë edhe karakteristikat trupore të personave të dyshuar. Ka qenë një dëshmi në fakt mjaft interesante që më pas i ka orientuar edhe prokurorët dhe grupin e hetimit për shkuar drejt fushkruajës dhe krujës. Shoferi Rumin kam përshtypjen ka edhe një background përvojë policore, mos gaboj apo? Jo, këtë nuk e kam të konfirmuar dhe nuk mund ta them dot. Në momentin që ai ka dhënë dëshminë e tij, dyshimet sipas grupit të hetimit janë që automjeti nuk është ndjekur, sepse me sa duket atentatorët kanë patur frikë që mund të ishte vënë në ndjekje ky automjet. Por në fakt, nga gjitha dhënat rezulton që automjeti është ndaluar fill pas automjetit të Arjan Dojt për të marrë personat e plagosur dhe për t'i transportuar në spital. Ky është gjithë puzzle-i i asaj çfarë ka ndodhur. Janë edhe 2 persona tjerë që sipas hetuesve janë shumë pranë identifikimit, bëhet fjalë për 2 persona të cilët janë nga veriu i vendit, gjithashtu me rekorde theksuara kriminale. Deri tani që ne flasim nuk kemi ende një emër konkret ose persona të dyshuar, edhe pse në fakt kanë marrë, në pyetje kanë liruar, etj. I kanë mbajtur në përgjim, janë ushtruar kontrolle në disa banesa, por ajo çfarë lidhet ka të bëjë me faktin që sipas hetuesve Redian Raja nuk ka vepruar për llogarinë e tij direkte, nuk ka një konflikt të hapur me këto personazhe, por ata dyshojnë që ka vepruar për llogari të grupeve kriminale në Durrës, të cilët kanë interesa direkte me çështjet e pronave, mbi vendosjen, zaptimin e pronave, skandalin në gjitha ato zonat që fillon që nga zona e plazhit deri në kepin e Rodonit, ku përfituesi më i madh është Aleksandr Lahu alias Pëllumb Muaremi dhe familjarët e tij. Janë disa prona të cilët rezultojnë me mbivendosje, aty janë personazhe të cilët janë përplasur dhe grupe kriminale që janë përplasur për zaptuar këto prona. Dhe pikërisht për llogaritë të tyre ka vepruar edhe Redian Raja, se si një njerëz i cili ka qenë një stomatolog në Burg, një dentist, është shndruar sipas hetuesve një njerëz shumë të rrezikshëm me një profil shumë të lartë kriminal, që rezulton dhe ka dyshime të forta që është përfshirë edhe në ngjarje të tjera kriminale, si vrasje apo atentate të tjera. Kjo është një gjë që mbetet më pas për të saksuar nga hetimi. Po Xher? Të qëndruar ndoshta tek hetimi që po ndjek deri tani prokuroria e krimeve të rënda, pak a shumë historia e identifikimit të Redian Rajës është ajo që tha Klodi sigurisht, por dua të shtoj disa detaje tjera sa i përket dinamikës së ngjarjes, dinamikës së zhvilluar dhe them shansi që ka pasur këta 3 persona të cilët kanë mbetur. Se për këtë më pak desha të pyesja, domethënë fakti edhe detaji që jep Klodi, pra nëse vrasi është atentatori, jo vrasi, se për fat vrasësi. Okej, në këtë rast atentatori, pra se për fat asnjë nga personat nuk humbi jetën, duket që ta quash profesionist është do ishte kompliment, sepse ka ikur me nxitim, ka lënë makinën me nxitim, ka harruar syzet aty. Unë mendoj, pra ka diçka që unë mendoj që Qitsi në këtë rast ka qenë profesionist. Pak nga ajo si e shoh unë dinamikën e ngjarjes. Mendoj që shoferi ka marrë një plumë në gjoks edhe një në shtyllë kurrizore. Do thotë që është plagë vdekje prurse. Rumi, le ta themi, ka marrë një plumë në nofull, që është shumë pranë kokës, ndërsa prokurori ka marrë një plumë në shpatull, çka do të thotë që është. Dhe ndërkohë ka qenë gjithçka në lëvizje. Edhe ka qenë gjithçka në lëvizje. Do të them që personi që ka qelluar ka qenë tejet profesionist. Por ajo që dua të shtoj unë, ka pasur një shans në këtë rast pasi është qelluar fillimisht nga 2 armë, por njërin nga 2 kalashnikovësh në bazë të informacionit që un kam është bllokuar. Është bllokuar dhe nuk ka mundur të qelloj. Këtu ka qenë edhe fati i mirë i 3 persona. I ka dhënë kohën e dur, ndoshta të bëjnë një manovër të fundit. E dur, por sigurisht nuk ka pasur edhe të shtëna të tjera të cilat ata mund të ishin vdekje prurse për këta persona. Sigurisht pastaj historia, backgroundi i Rajës është shteti i pasur sa i përket anës kriminale, sigurisht që është përfshirë në një ngjarje në ish blok ku ka qenë pjesë e një tavoline ku një person ka mbetur i vdekur.
këto janë identifikimi i tij është bërë nga ana biologjike, çka do të thotë që ai ka qenë pa mundësi të paktën për të justifikuar këtë pjesë. Pastaj mendoj që sigurisht që është një ngjarje e zbardhur edhe në kohë rekord, por mos ta harrojmë këtu që kemi edhe raste të tjera ku gjykatat shqiptare kanë rrëzuar edhe prova biologjike. Kujtoj këtu rastin e vrasjes së Arben Bilalit. Gjergj Cukali është liruar me vendim të gjykatës së apelit. Kështu që mendoj që jemi në fillim të një hetimi, është një hetim sigurisht i nisur shumë mbar nga prokuroria dhe policia, por sigurisht që mund të kemi zhvillime rrugës që Jo, problemi më i madh Sokol, ajo çfarë realisht duhet parë është fakti që vërtet është arrestuar një nga atentatorët i dyshuar të paktën dhe rezulton me provë biologjike sepse ekspertët si ekspertët CSI e kanë bërë, me gjurmët, me qelizë telefoni etj. Por jo sigurisht, edhe për këtë pjesë duhet prokuroria dhe policia realisht. Problemi është që ky hetim nuk përfundon me atentatorin. Ky hetim do të konsiderohet i përfunduar kur të gjenden urdhëruesit e para, e dyta arsyet pse u gjuajt në një makinë kur ndodhej dhe prokurori dhe një person i kërkuar, çfarë donte prokurori në një makinë, në një automjet. Unë fakt do ta shpjegoj që zotin Doja bashkë me detar Hysin e kanë patur në mbrojtje këtë personazh dikur kur zotin Doja ushtronte detyrën avokati dhe e ka patur për një ngjarje sepse Pëllumb Muharremi ka qenë më herët i njohur me emrin Pëllumbi Meri, ai ka qenë i arrestuar fillimisht në një ngjarje që në fakt mbeti dhe veti plagosur në vitin 2007 kur ai tentoi të vriste Edmond Hasbiun, kandidat për kryetar të Bashkisë së Suktit. Ato e qelloi në praninë e djalit të mitur, ka qenë 15 vjeç, mos gabohemi biri, u arrestua fillimisht nga policia, u dërgua në arrest shtëpie me argumentin që çfarë dua të them, mund të ketë qenë të shkuar, si mund të jesh sot, si mund të jesh prapë sot avokati ti. Vettingun nuk dua ta përsëris të bëjmë shumë të bezdishme. Vettingun Arjan Dojit ja ka bërë Plumbi, që do thotë këtu nuk diskutohet me emrin Arjan Dojit, këtu diskutohet kush janë urdhëruesit, kush janë përfituesit, se ata që kanë përfituar nga pronat, ata kanë dhënë urdhrin. Ose ata që s'kanë përfituar. Ose ata që s'kanë përfituar. Dhe në këtë kuptim, ose që janë prishur nga pazaret, që do thotë ky hetim mund të konsiderohet i përfunduar kur ne prapa hekurave do të kemi njerëzit që kanë urdhëruar këtë krim dhe urdhëruan pikërisht në një klim politike në kulmin e akuzave të kryeministit dhe zëvendës kryeministit që sigurisht nuk janë të mira dhe nuk janë favorizuese sepse e demoralizojnë sistemin, po përtej kësaj vetëm momentin kur urdhëruesit janë prapa hekurave. Zotin Doja në rastin më të keq jep excuse, jep të drejtë atij të sigurisht, por gjithsesi nuk duhen inkurajuar akuzat të tilla sepse janë demoralizuese në mbështetje të asaj që tjetër të sistemit. Pastaj çfarë Arjan Doja ka dashur me një kriminal në makinë, këtë le ta sqaroj ai, janë dy prokurorë të krimeve të rënda, të cilët po e hetojnë dhe duhen përgëzuar bashkëpunim me policinë se jepi Cezarit ato që meriton Cezari. Pra, ne duhet i themi policisë bravo për punën që ka bë, por nëse policia e lë në këtë stat dhe prokurorisë sigurisht, në momentin që e lë në këtë stat, unë mendoj më pas që është një hetim i dështuar. Pse është hetim i dështuar? Sepse ata që janë përfituesit do fillojnë ta është dështuar ditën e 3-4 Nëse nuk do të shkojmë më tej, nëse po, e thash gjithmonë, nëse ky hetim nuk shkon deri tek urdhëruesit, më pas në fakt nuk do të ndryshojë asgjë, do të kemi thënë drejtën të arrestosh autorin e dyshuar dhe me sa po kuptohet është shkencërisht i provuar që ai është autori. Dhe konsiderohet kyçi. Kjo duhet thënë, konsiderohet si njeriu organizatori kryesor. Pazullit e hetimit deri tani mendoj që i mungon një gjë shumë e rëndësishme, është dëshmia e Pëllumb Muharremit. Kështu që deri në këtë fazë ne nuk kemi një dëshmi të tij që na thotë se Doja ka hequr nga vetja e tij, pra, ka hequr nga vetja e tij, ato nuk kanë pasur të bëjnë me mua. Çfarë konflikti është hapur ai ka, sepse pyetja e parë që i bëhet një personi kur ka një atentat të tillë është që të paktën të tregoj kërcënimet, konfliktet, sigurisht që s'ka për t'i treguar, në fakt se asnjëri prej tyre nuk i tregon, por gjithsesi duhet bërë një tentativë. Dakord jam me ty, po sigurisht se ne kemi nga praktika që asnjëri nga këto personazhe e zgjidh në rrugë me armë dhe nuk e zgjidh aty në sepse ka edhe një gjë tjetër. Tani nëse objektivi i këtij atentati do të ishte Pëllumb Muharremi, atëherë pse do bëhej në makinën e prokurorit. Kështu që si me shumë qartasi me një gur kanë vrarë dy zot, që do thot ata që kanë shkuar për t'i qelluar
duke vrarë, duke tentuar nuk e kanë përjashtuar si njëri që e ka mbështetur dhe ndihmuar. Ky është këndvështrimi im për gjën dhe kështu në fakt po shkojnë edhe hetimet në mënyrën se si ata po marrin rrugë. Besoj natyrisht, ndoshta edhe për shkak të sekretet e morë, ndoshta edhe nuk jeni lirshëm ndoshta të flisni, po çfarë mund ta thoni diçka më shumë për këtë ngjarje? Duhet theksuar që ngjarja ka ndodhur me datë 1 nëntor, që do thotë ka 3 ditë që grupi hetimor, pra një grup i posaçëm i ngritur nga policia e shtetit dhe do të thoya hetuesit më të mirë të policisë shtetit që po janë ngarkuar me këtë ngjarje dhe nën kontrollin dhe drejtimin e prokurorëve të krimeve të rënda, besoj kanë bërë punë të shkëlqyer, siç u dëshmuar edhe nga dalimi i personit të dyshuar të përfshirë në këtë ngjarje. Nuk ka asnjë hezitim, ky është autori. Nuk ka dyshim që personi ka qenë në automjet për sa kohë ka ekzaminime të laboratorit shkencor për gjurmët e gjetura. Për sa i përket duke parë këtë ritëm, duke parë bashkëpunimin e shkëlqyer në rastin konkret, kam besim që nëse për 3 ditë apo 3 javë do kemi ngjarje shumë në avancim të hetimit në këtë aspekt. Do doja të theksoja gjithashtu që nuk duhet përjashtojmë, ose të paktën grupi hetimor nuk përjashton asnjë pistë. Sigurisht akuza e parë, duke dhënë dhe mbështetje maksimale për shkak të funksionit, ishte vrasja e mbetur në tentativë të funksionarit sigurisht, por asnjë pistë nuk mund të jetë ndaj këtij personi, mund të jetë ndaj personit tjetër përfshirë në automjet, mund të jetë e kombinuar dhe çdo rrethant tjetër me interes për hetimin duhet trajtuar me shumë kujdes dhe po trajtohet si e tillë dhe po përdoren gjithë mekanizmat ligjor që janë në dispozicion për të avancuar shumë. Dhe unë realisht kam bindjen që do avancojnë në këtë aspekt. U prek dhe elementi i akuzave politike e tjere. Tani besoj bjem dakord gjithë që ka pasur dhe funksionarë të tjerë që janë vrarë dhe pse nuk ka pasur akuza politike. Ose nga ana tjetër ka pasur akuza dhe denoncime të tilla politike, por nuk ka pasur vrasje. Pra është shumë e vështirë, do thoya jo shumë bindse të bëhen këto lidhjet logjike mes deklaratave. Megjithatë, problemi dua të theksoj për të çfarë thot dikush, grupi i abuzuesve në sistemin e drejtësisë tashmë është fenomen në sytë e gjithë shqiptarëve. Pra, tani nëse ne kemi elefantin, nëse ne kemi elefantin në dhomë dhe refuzojmë ta shohim dhe flasim për elefantin në dhomë, atëherë ju lutem flasim për gjithë problematikat. Domethënë nëse shikojmë se ka probleme të theksuar në sistemin e drejtësisë, që u pohuan dhe nga ju, pra raste ku policia dhe prokuroria kanë zbuluar përmes metoda më bashkëkohore autorët e përfshirë në një ngjarje dhe më pas kanë dalë, atëherë nëse ne duhet të heshim ndaj kësaj, mos e denoncojmë dhe mos marrim dhe përgjegjësinë politike për marrjen e nismave të duhura, siç ishte po themi reforma ndërtësia, atë kanë një dështim. Vetëm ideja është besport kur vendos atë timeline-in dhe në momentin që ndodh një ngjarje dhe para kësaj ngjarje personi i goditur është goditur verbalisht edhe nga kryeministri dhe është temi stokuar, domethënë si stoker në proces gjyqësor, edhe as kryeministri sigurisht krijon minimalisht një linjë hetimore. Tani sigurisht unë jam i bindur që ju gjithë e dini që kryeministri dhe zëvendës kryeministri kanë shumë më tepër burime dhe informacione se sa ne. Po ti adresohen prokurorisë, zoti Lamallari, se ka mekanizma për ta kontrolluar sistemin. Kemi ngritur institucionet e rivlerësimit kalimtar për të pastruar sistemin. Akuzat politike, të lutem, akuzat politike nuk e ndihmojnë sistemin, në fakt dekurajojnë atë pjesë të shëndosh. Po pra, sigurisht, kriminale, por e dekurajojnë. Sokor, ne kemi shumë pak prokurorë dhe gjyqtarë të ndershëm. Imagjino akuzat që vijnë nga njerëz të poshtetshëm e dekurajojnë. Po, por ka mekanizma të tjera për ta kontrolluar. Mjafton të shkojë në prokurori, të hetohej, të gjendeshin lidhje, të shkonte në burg Sofia. Vetëm ditët e fundit për shembull, kam parë vetë rreth pakën 27 vendime gjyqësore të gjykatave ndryshme, të cilat realisht në një logjik të thjeshtë, pa qenë shumë ekspert juridik. Ti kupton që ka diçka që nuk shkon fare aty. Patjetër. Unë e them publikisht, sepse ta duhet ta dinë mirë që nuk mund të shpëtojnë vëmendjes së reformës së drejtësisë. Nuk mund të shpëtojnë edhe mekanizmit ndërkombëtar që është i pranishëm aty. Dhe nuk mund të shpëtojnë as përgjegjësisë penale,
që u takon për vendimet që kanë bërë ato. Po, por këtë e thot prokuroria, akuzën penale ngre prokuroria zoti Lamallari. Unë kam përgjegjësinë Shkohet në ligjore prokurori, dhe është pritshmëri, po s'mund të flasësh në emër nominal. Sepse i bie që zëvendës kryeministri shkon në sallën e gjykimit. Çfarë është ky? Është intimidim për atë gjyqtarin, prokurorin e kushdo qoftë. Unë kam përgjegjësinë dhe pritshmërinë nga publiku që jo vetëm ta denoncoj si fenomen, por edhe t'i çoj atje ku duhet në institucionet e duhura këto vendime. Dhe kështu është bërë. Ministria e Brendshme i ka dërguar dhe pajtohen me ju plotësisht kur i çoni në prokurori. Por jo kur hini akuza. Ju e thatë vetë edhe në media. Sepse pse nuk e quat në rastin konkret? Pse nuk ju drejtuat prokurorisë në rastin konkret? Nuk mund të jeni kaq e sigurt që nuk është përfshirë dhe rasti konkret në nuk e di pse flisim me këtë hetim. Asnjë hetim për këtë çështje, të lutem. Unë sapo përmenda 27 vendime gjyqësore, sapo përmenda 27 prokuroria e hap edhe ne kemi adresuar në organet e lartësisë në identitet. Por rastin konkret nuk e ka bërë, ne kemi drejtuar unë sapo përmenda 27 vendime gjyqësore, të cilat janë adresuar dhe në institucionet e duhura të reformës së Durresit. Të cilat do marrin konsiderat dhe duhen marrën konsiderat dhe në konvertimin e vettingut që u bëhet këtyre prokurorëve dhe gjyqtarëve. Prandaj mos flasim me emra raste konkrete. Ka një grup shumë të mirë hetimor nga policia dhe prokuroria, po sigurisht, të cilët po merren intensivisht me këtë rast. Dhe nga gjithçka që bashkëpunimi që si po funksionon dhe personat e angazhuar me këtë, unë besoj shumë që do kemi zhvillime shumë pozitive në drejtim të zbardhjes së ngjarjes. Mund të një pyetje? Po. Zoti Lamallari, ka informacione në fakt të rezervuara që flasin për kontaktet Pëllum Muharremit me zyrtarët lartë policisë në Durrës. A keni ju dieni që SHQP-ja ka nisur një hetim dhe apo kryeni ju verifikime në këtë drejtim për të parë se si ky njeri i dyshuar për atentat, i dyshuar për zaptim pronash dhe shumë vepra tjera penale i ka shpëtuar dhe ka dosjen penale praktikisht të pastër? Atëherë, do t'ishte me shumë interes që edhe ju si gazetar për çdo qytetar, për çdo informacion që ka, qoftë ndaj personat të angazhuar direkt në këtë ngjarje, por edhe personat lidhur e tjerë që ju pretendoni, ju lutem për cilin ndajni me policinë e shtetit dhe me SHQP-n. Siç duhet ta kishit bërë ju në rastin konkret apo jo? Edhe një herë ju lutem, ju keni misionin ju keni misionin tuaj dhe për çdo ftoj dhe qytetarët e ka një hetim nga SHQP-ja për lidhje mes Pëllum Muharremit dhe zyrtarëve të policisë. Nëse ka hetim ju mendoni që unë do ta ndaj me ju? Unë besoj që është mirë të interesit publik. Jo, nëse mendoni që ka një hetim, unë mendoj që është një sinjal, ne nuk po presim na tuaj emra konkret. Nëse ju pretendoni që dikush të zbulojë që ka një hetim. Shiko, SHQP-ja, nëse bën hetim, ka ngelur, nuk mund të fshihen. E kupton? Kështu që nëse ka një hetim, mund ta informojë publik. Okej. SHQP-ja nëse bën hetim, shumë mirë se punën e vet po bën. Duhet ta bëjnë. Tani, dhe nëse bëjnë hetime, nuk është absolutisht jo detyrimi, po është ndalim për çdo kënd që të zbuloj hetime, sepse do të thotë që të zbulojmë, të tregojmë personave që janë në hetim dhe të largohen. Prandaj unë do doja shumë që të kisha mirë kuptimin e çdo gazetari dhe nuk është absolutisht personale, që të jenë shumë të kujdesshëm sidomos me ngjarjen konkrete. Thash nuk mund të përjashtojmë asnjë pistë dhe mos zbulojnë dhe detaje që mund të kenë ardhur në dieni tyre për që dëmtojnë hetimin. Po çfarë, ka tani kam unë një pyetje për ju, Klodi, para se të flasim zotin Hajdar Madhe. Çfarë lidhje ka pyetja juaj apo informacioni që ju keni me ngjarjen? Pra, çfarë do të provonte lidhja dhe unë besoj dhe po ta jap përgjigjen që ti i bëre zoti Lamallari, që zoti Rumi apo si e ka mbiemrin se nuk e di tani. Zoti Ris mund ta quajmë? Po më mund të quaj tani. Po zoti, pra se ti vetë ka thënë që ai nuk ka padi, ai nuk është person i dënuar ndonjëherë. Kështu rezulton. Kështu që deri atëherë ai është i pafajshëm. Po, këtë po pyes. Që si ka mundësi? Ky personazh që për aktivitetin, për kujt shtresa ai përket, që a ka ai kontakte me drejtues policisë minimalisht sigurisht që ka. Sigurisht po ta jap unë që sigurisht që ka, unë nuk di emrin konkret, po që këta njerëz që kanë akses në gjykat, këta njerëz që kanë akses në prokurori, këta njerëz që kanë akses në emërtesat publike. Klodi, sigurisht kanë edhe kontakte me policinë. Problemi është, pyetja ime është çfarë lidhje ka, atëherë çfarë lidhje ka, se unë duhet të kuptoj sensin e pyetjes tënde. Çfarë lidhje ka kjo me ngjarjen e ditës premte? Këtë na thuaj. Çfarë mendon apo çfarë informacione ke ti? Unë dua të kuptoj dhe realisht jam shumë interesuar është që ky personazhi që
që ka këtë nofkën që është konsideruar si i fortë i sukthit, është një person i cili ka kontakte në polici, në prokurori, në gjykat, në administratë. Po në parim kanë gjithë këta, problemi është çfarë lidhje ka me ngjarjen konkrete. Po ka, sepse ai njeri ka ardhur deri këtu për shkak se është amnistuar kaq vite, se po të ishte hetuar, dënuar dhe nuk do të ishte amnistuar nga gjithë këta njerëz që ka brenda sistemit. Unë thashë se kanë lidhje konkrete me ngjarjen. Dhe fakti që ai zotëri ka për shembull nëse ka marrë sinjalizim nga policia caktuar për lëvizjet e Muharremit, konkretisht e lëvizjen e ditës premte. Në këtë sens ka. E përjashtoni ju këtë gjë? Jo, nuk e përjashtoj, po thash mos kishe ti diçka konkrete, pra. Mos ecim vetëm me common sense, me ato të përgjithshme. Për këtë arsye, për të ditur që si ka mundësi që atentatorët mësuan të gjitha lëvizjet, vepruan në një kohë, a kanë ndërhyrje, po se gjitha këto janë pikë pyetje. Ata e ndjekën pra apo ajo zoja e madhe, është një çuditje ajo pjesë. Po dua ta di sepse ka dyshime që në bashkëpunim me zyrtar të lartë, në polici, në prokurori, në gjykat, ka arritur të mbajë të pastër dëshminë e penalitetit dhe ka arritur të ketë përfitime nga pronat e qytetarëve, cilët ato prona nuk i takojnë, më kupton? Duke u futur në sistem dhe nëse ne nuk shkatrojmë këtë sistemi, nuk është vetëm ky personi, nuk ka rëndësi për mua emri, është Pëllum Muharremi, nesër do jetë dikush tjetër. Problemi është te sistemi korruptiv që është ngritur dhe që këta përfitojnë. Kjo ishte esenci i pyetjes, që do thotë nëse nuk shkatrojnë të gjitha këto sisteme, këto hallka të zinxhirit, unë mendoj që ne do kemi prapë ngjarje të tilla. Sigurisht ka një dallim mes aludimit, spekulimit, abuzimit apo të vërtetës. Edhe një herë, e ftoj Nuk kam fakte zotë Lavallari, të lutem prezent. Sapo do e thoja, nëse nuk do më kishin ndërprer. Çdo fakt që ti ke dhe disponon, ose çdo të vërtet që ti mendon që e ke, ju lutem referoni aty ku duhet. Ju lutem referoni aty ku duhet. Bëni detyrën qytetare dhe por ne nuk e kemi mohuar në asnjë moment, përkundërzi, edhe kur lançuam reformën, pra nismën për vettingun në polici, do të thotë që ne pam dhe kuptuam gjithë problemet që kishin aty. Pra kemi dy reforma masive të këtij vendi, reforma në drejtësi, që pam elefantin në dhomë aty mes sistemit gjyqësor, pam dhe si pjesë e politikës. Tani ne mundohemi të bëjmë më të mirën, ai sa presin qytetarët shqiptarë dhe tani çfarë do të bëjmë ne, patjetër mi presim çdo. Krishtë edhe kjo ngjarje lidhja është. Mi presim çdo koment, reformën politikës e bëjnë qytetarët shqiptarë që votojnë. Linja po pikërisht, votojnë edhe vjedhin vota. Po mësimi asaj pjesë se nuk është e misionit. Mos ta bëjmë debat politik. Ata hedhin në erë çdo gjë, po votojnë. Tani votojnë edhe vjedhin, se në fundit ne pamë edhe tani si u vallën votat. Unë besoj që nuk do ta bëjmë debatin e preferoj të referohem rekomandime vlerësimeve ose rrim të ngjarje. Unë mendoj dhe do të theksoj Sokol që në fillim, dhe e kom cituar edhe herë tjera kur unë kom qenë edhe në studie tjetër, që për mua vrasja dhe atentati është ndaj prokurorit. Ne ç'kuptim e them ndaj prokurorit, do thotë sepse kjo pjesë nuk du ta nashkaluar. Fakti që është makina ti të mbyllë. Fakti që është makina ti, fakti që është prokurorin makinë, fakti do thot ose si mund themi që ky njeri është ndjek, është gjurmuar, pra atentatorët kanë pas gjithçka, për mua kanë pas gjithçka të detajuar dhe gjithçka kanë pas të saktë. Pra edhe e kanë ditë shumë mirë që kush është dhe mënyra se si tha zotëria, mënyra se si është bo gjujtja, do thot, dy makina në ecje, në lëvizje, çka do thot me armë automatike që nuk është e mundur të shënjestrosh një njeri, do të thot, mos me Kalashnikov, që e ka shënjestrën më të vështirë. Do të thot që për mua objektivi kryesor është prokurori. Mund të jetë dhe Muharremi, mund të jetë dhe shoferi i tij, por përderisa prokurori dhe në këtë pjesë ne nuk do të shmangim me këtë realiteti. Përderisa prokurori është në një funksion publik, atëherë ngjarja ka tjera përmosa dhe trajtimi do të jetë në këtë drejtim, sepse unë shoh ose ndjej një tip tendence që edhe në studio, po edhe me kështu që të shmanget jo ishte ai rumi, jo shoferi, ore mund të jetë secili nga tre, po për mua është prokurori. Zotëria madhe dje jemi marrë edhe dje dhe sot me prokurorin po merremi. Po mundohemi të kuptojmë në cilën anë është prokurori, sepse kjo na e lehtëson më analizën e fakteve që kemi. Prokurori deri në këto momente është në anën e prokurorit.
Pse them është në anën e prokurorit? Tash në anën e prokurorit apo në anën e klientit ti si avokat? Deri në këtë moment është në anën e prokurorit sepse është funksion publik. Pastaj ana politike, nëse prokurori është individuar politikisht, duke filluar nga kryeministri, nga zëvendësi kryeministri, që unë personalisht po të kisha qenë prokuror në seancë, do të kisha kërkuar trupin gjykues që të ndërpritet seanca, derisa zëvendësi kryeministri, përdesa nuk ka asnjë rol në atë çështje, nuk ka kurfar arsye që të jetë prezant. Se ndalon do. Po unë do ta kisha bë. Tash se ndaloj unë personalisht do ta kisha kërkuar, sepse në fundit është rasti. Nëse gjyqi është i hapur apo jo? Jo, në këtë rast nuk ka qenë. Nuk ka qenë gjyqi i hapur. Po ç'është ka? Por problemi është që është rasti i vetëm që një zëvendës kryeministër shkon në një instancë gjyqësore. Pra, gjithë ky presion politik, unë po e kanalizoj dhe me jep të drejtën që të mendoj që atentatorët kanë qenë shumë të sigurt, kanë pas shumë lidhje të fortë me politikën e inkriminuar, që kanë marrë kurajën të vrasin një prokuror, sepse ata i ka shpëtuar Zoti, se në fundit ata janë të vrarë në aspektin do të thotë sepse thash. Kanë pas fakt. Kanë pas jetën gjatë, po. Kjo tani është pista që ne duhet diskutojmë. Pastaj pjesa teknike që pra ju thoni që ky është atentat i motivuar politikisht, të po doni tonë? Për mua është i motivuar politikisht, sepse në momentin që një kryeministër i një vendi, një zëvendës kryeministër, adresojnë dhe shantazhojnë një prokuror drejt për drejt me emër dhe mbiemër. Dhe zotëria më thot mua që i çoj gjitha në prokurori. Pse nuk shkoj kryeministri të çojë në prokurori faktet? Por ose pse kryeministri shantazhon ose gazetarët fillojnë të tallë gazetarët dhe po bën ligj për shpifjen e për mediat dhe vetë nuk shkon në prokurori, po del aty publikisht e ngre edhe tonin në mënyrën se si e komenton dhe si e thot, është mënyrë presioni publike e hapur. Pra, në të gjitha këto analizë që unë bëj, unë mendoj që ata kriminal që kanë godit prokurorin janë të mbështetur politikisht. Qoftë se do marrim faktin, nëse raja është autor i vetet, atëherë dhe backgroundi i rajës dhe mbështetja politike e rajës e faktojnë që unë këtë po them. Po mirë, ju jeni pavarësisht se nuk jeni aktualisht sot në uniformën blu, jeni policë profesion. Dhe ju vetë si mendoni, kemi këtë denoncimin publik të kryeministrit që është publik. Kemi dhe unë është në kufijtë e presionit, mund të quhet në rastin më të mirë, edhe reagimi po për më shumë prezenca e zëvendës kryeministrit sa në gjyqit, sepse më kujtoj, me thënë vërtetën, nuk ka krahasim nga pikpamja e objektit, po mund t'i kujtoj njerëzve fare kollaj dhe seancat gjyqësore ndaj personave që vranë në 21 janar dhe prezencën fizike të gjithë oficerëve të gardës përballë gjykatës. Dhe ai është presioni është i ngjashëm. Apo se jeni dakord? Si presioni është i ngjashëm. Nëse do ta gjush të ngjashëm, s'ka ngjarje. S'ka ngjashmëri. Flisni, provokimi zuri vend. Të dy toni s'ka ngjashmëri, po besoj nisën nga pozita. Zëvendës kryeministri me një oficer të gardës mendoj që jo një oficer. Po edhe të gjithë garda. Deklaratat publike për raste dhe për një fenomen caktuar nuk ka asgjë të palishme, sigurisht. Është madje është detyra e çdo personi në këtë pozicion. Por të rrethosh të përdorësh kryeministrinë dhe rrethimin e saj për të mbajtur aty brenda personat dhe të anatemosh personalisht prokurorën e përgjithshme me fjalë më të ulta. Sigurisht kjo nuk ka krahasim. Mënyrë se si veprojnë, pra nuk ka krahasim. Ja një sekond, hajde mbaroj edhe argumentin. Nuk ka krahasim ajo që i thot zotëria, sepse thash, në fundit këtu është një prokuror, është në detyrë, shantazhohet, anatemohet nga qeveria, direkt nga kreu i qeverisë dhe nuk ka të krahasuar. Gjithë ky diskutim nuk do ishte bërë nëse s'do ishte tani nuk do ishte se që u anatemua nga prokurori. Tani normalisht kjo të gjitha rastet ku politika interferon janë të dënueshme edhe në rastin e 21 janarit. Sigurisht që është e dënueshme. Jemi një lloj se kanë vepruar. Po Xhaver, diku është problemi që unë shoh në gjithë këto vite që ndjek të paktën çështjet gjyqësore sa i takon pronave.
Pronat janë një mishmash i vërtet sa shumica gazetarëve të gjykatave her pas herë thonë që nuk merremi me to, pasi mbi vendosja atyre pronave është shëllatashme, është ta thua që çdo njëra palë ka drejt. Po këtë se ka bërë Erion Braçë, pra. Po, dakord. As Edi Rama. Po ka 6 vjet. Që duhet kishte bërë diçka. Okej, nuk po merrem fare me këtë histori, mos merrem me çështje politike se kam përshtypjen s'na çojnë kund. Po problemi më i madh. Do merremi se gjërsa ata folën dum do merremi atë vetë, po mos kishin fol, s'do e bënin këtë pjesë debatit. Problemi më i madh që shoh unë këtu është që nga bivendosja e këtyre pronave, pronarët e vërtet her pas here bëhen edhe kriminal në thonjza, le të themi. Sepse nuk gjejnë drejtësi thonë. Sepse nuk gjejnë drejtësi dhe ne kemi pasur raste të krim organizuar për plasje bandash që kanë përfituar sipërfaqe të mëdha. Ta përfundoj se paktën në Klodi bashkë kemi ndjekur 2 raste të tilla, ku njëri është Hotel Volga, ku pronari ose ai që kishte atë pronë ju drejtua një personi për ta zgjidhur, i cili më pas u dënua nga gjykata e krimeve të rënda. Por sigurisht kemi edhe rastin e vrasjes me pagesë në Vlorë Julian Sinanaj, i cili pjesën më të madhe të vrasjeve kishte bërë për çështje pronësie në zonën e Karaburunit dhe të Orikumit. Kjo sepse drejtësia mungon. Sepse drejtësia mungonte dhe për këtë arsye dashur pa dashur pronarët e tokave u bën kriminal me zor dhe gjithë kjo ka ndodhur nga çështja e pronave, nga bivendosja e pronave. Me gjemit e Vlora, flasim pak. Ju thoni e pranoni që drejtësia mungon dhe ne nuk do ta shprehim këtë. Nuk do të marrim nismat e tua. Sigurisht që mungon, por kjo është forma e durë. Emrat konkrete për sepse ju kapët 2 raste, thonë jo nominal. Momentin që ti përmend, ti je kryeminist dhe ti je zonës kryeminist dhe ti përmend publikisht, zoti kryeminist ka qenë në atë karrierën kur është Klodi sot kur e ka përmendur këtë. Dhe vetëm 2 javë më pas apo 3 javë apo 1 muaj më pas, i njëjti prokuror gjendet i përfshirë në një atentat ku sigurisht ata ishin nisur për ta vrarë. Është pa evitueshme që njerëzit është më pak e evitueshme që kundërshtarët e tut ton të ngrishin e ton ja. I ke kështu në këtë mënyrë ke motivuar edhe indirekt. Kundërshtarët atë punën. Edhe indirekt politik. Kundërshtarët nuk mund të shpjegojnë faktin që janë vrarë sportit, faktin që thashë edhe më parë, që janë vrarë shumë të tjerë funksionarë më parë. Prokuror, gjyqtar, oficer policie më shumë të tepër dhe zotëria duhet ta di. Oficer policie më tepër se prokurorët e gjykatës dhe janë vrarë edhe pse nuk ka pasur deklarata politike. Ashtu siç ka pasur shumë raste tjera kur funksionarë politik kanë denoncuar me emra konkret gjyqtarët e prokurorët dhe nuk ka pasur ngjarje të tilla. Tani nëse bëhet kjo lidhje, është shumë e dobët. Kundërshtarët e kuptojnë sa punë bëjnë. Zoti Lamallar janë shumë të dëmshme akuzat të tilla. E kupton edhe kur ishte rasti 21 janari që Sali Berisha anatemoi prokurorin e përgjithshme, në fakt në finale çfarë patën? Patëm një proces të dështuar. Edhe sot që Edi Rama akuzoi direkt prokurorin pa hyrë personalitetit të Arjan Dojt. Ne nuk po diskutojmë këtu kush është Arjan Dojt. Ne po themi që akuzat e politikës janë intimiduse. Zoti Lamallar, nëse ju dhe zotëria prisni. Nuk kanë qenë gazetare kur zhvrarë. Nëse ju dhe zotëria prisni. Me induksion, pra, ideja është dhe ju nuk e keni domethënë ky individ, pra Arjan Doja, presupozohet i dobët dhe vulnerabël për të goditur. Në këtë sens apo jo? Maroni, mos flasim për pagesë. Jemi aty çdo ditë për të parë se sa depersonalizuese është për gjyqtarët dhe prokurorët kjo klim. Sigurisht që unë ju jap të depersonalizuese është për punonjësit e policisë, kur ata shohin se si personat të cilët kanë arrestuar kanë rrezikuar jetën duke arrestuar ata. Dhe gjyqtar, jo lutem. Po tani nëse ti do nëse sa depersonalizues do ishte dhe demotivuese, do ishte për punonjësit e policisë, ku shohin që ata nuk kanë minimalisht as mbrojtjen e zëvendës ministrit apo të ministrit brendshëm, duke denoncuar edhe personalisht gjyqtarë të cilët kanë liruar, persona të cilët janë arrestuar nga policia. Kemi pas dhe punonjës policisë që janë vrarë, dhe kolegë dhe ish kolegë tuaj që janë vrarë. Dhe ju prisni që unë mos i denoncoj me emra gjyqtarë të korruptuar dhe të cilët zoti e di se ca llogaritë bëjnë. Atëherë, unë nuk kuptoj. Kjo është pasaj, kjo është halucinante. Kjo është halucinante. Tani, fytyrën e re të reformës. Unë personalisht një prokuror që thatë nuk e bën detyrën dhe unë personalisht e kam bërë. Sollët një figurë të re që thatë të vërtoi krimin organizuar. Unë personalisht e kam bërë. Kam dërguar vendime gjykatës konkretisht dhe do ta bëj denoncoj me emra këto gjyqtarë dhe prokurorë, të cilët shkelin me 4 këmbë të ligjit.
që do pastronte sistemin dhe do kishte ndëshkime. Një sekundë. Po ju lutem. Vetëm një fakt dhe nuk do merrem me këtë pjesën politike, më sepse ndoshta devijum pak emision. Në momentin që një kryeministër një vendi, në rastin e Ndojt, i thot që është pjesë e krimit të organizuar, më the thash, praktikisht, se këtu jetojmë dhe e shohim, kush është ai polic që i flet më Arjan Ndojt, Arjanit kur përmendim Arjanin përmendim në prokurorin, pra atë prokuror, as policit të dera e prokurorisë së Durresit, në mëngjes nuk e përshëndet më. Pra kjo është realiteti, kjo është fakti. Kjo është fakti. Jam dakord parë me ju. Në këtë pjesë, unë them që i gjithë ky presion që është bërë me emër dhe mbi emër, ky presion politik mbi prokurorin, ka ndikue, ka ndihmue. Që element kriminal kanë dashur me laje sapet më shpejt tonë. Pikërisht. Jo, me laje sapet më shpejt kanë marrë zemër, kanë marrë krah, ndoshta kanë menduar më pak. Nuk e dim nëse mund të ketë edhe bisedë edhe me ata, por ne themi ato që shohim dhe ato fakte që ne deri tani kemi. Është rasti gjyqtarit apelit të Tiranës, u bë një hetim shumë i mirë, u hetua, u gjetën parat, u dënua, doli jashtë sistemit. Kjo është rruga e dur. Nuk mund të vazhdojmë ne të marrim, këtu nuk po flasim me emra, këtu po flasim për sistemin dhe mënyrën se si funksionon. Nuk e keni idem, po të vinin dyert e gjykatës dhe të prokurorisë, shikoni atë grup njerëzish që realisht e duan ligjin edhe e duan këtë vend dhe që punojnë me ndershmëri se sa të demotivuar që janë. Dhe ky është një problem sepse në fakt çfarë ndodh? Duke mos punuar, po ndodhin edhe gjithë këto historitë e tjera. Nuk po jetojnë më prokurorët. Nuk po jetojnë, sepse kanë frikë, sinqerisht kanë frikë, dhe kjo është demotivuese. Kjo ama nuk i motivon që në këtë periudhë tranzitore të fillojnë të bëjnë gola. Unë pajtohem me zotin Lamallari që çdo prokuror dhe gjyqtar i cili akuzon me detyrën duhet të shkojë prapa hekurave. Por ka çështje perceptimi zotin Lamallari. Unë bëj një pyetje. Dhe ju thatë vetë që e la me një sekond. Një sekond, të lutem. Të lutem. Një sekond, për të përtej perceptimit që deri diku është korrekt ajo që bët ju, pra që sulmi etj. Po unë po ju bëj pyetje drejt për drejt, për ju intuitës tuaj si polic, si oficer policie. I kanë gjuajtur prokurorit Arjan Ndoja, apo i kanë gjuajtur avokatit Arjan Ndoja? Unë ta e thash, e kam thonë dhe e them, që i kanë gjuajtur prokurorit Arjan Ndoj. Sepse në cilësinë e avokatit, vetëm sot e more vesh, si që deklarej vetë. Pa te avokatit, po të kusë dhe i palë thoi zanë, avokatit. Një minut. Ndoja. Nuk jetë avokat në fakt. Jo, ai nuk tha që jam avokat, kam një studie ligjore, diçka e tillë. Nuk ke studie ligjore kur je prokuror. Ligjërisht që këtu bie. Ti je edhe avokati i kriminalit, edhe prokurori i tij. Nuk shkon kjo. Shprehemi korrekt. Si korrekt, a gjesh me dosjet brenda të hetimore? Tani. Ai dha argumentin e vet dhe ne nuk kena të drejtën morale edhe që t'ja devijojmë prononcimin e tij të paktën si mas mediave që lexojmë, sepse ne nuk... Ku e pat që e devijuam prononcimin? Jo, një minutë. Ai tha, unë kam një studie ligjore, dhe këto dokumenta i kam për shkak të studios ligjore. S'mund kesh për studio ligjore? Tani, se mos... është shëlloj sigurun të bëj njëherë emisionin të News 4 dhe nesër ndarë të bëj të klani. E kupton, nuk shkon. Vrasja, ose tentative e vrasjes, i është bërë prokurorit Arjan Ndoj. Dakor, nga pikpamja formale, thoni. Jo, dhe nga pikpamja juridike. Po ta hapësh derën e makinës është pak më ndryshe. Apo jo Xhebajer? Ligjërisht ai nuk është avokat, kështu që ligjërisht. Tani ai nuk është. Ai mund të punojë mas ditë po licencë. Jo, punoj në mënyrë kategorike. Zoti Ajder Mataj e ka të ndaluar me ligj. Jo, po mund të pi as kafe në shtëpinë e vet. Tash lutem shumë. Kafe mund të pi ai dhe mund të hajë darkë. Po jo me kriminalin. Pse s'punon? Sepse po me darkë me kriminalin duhet të ikin në shtëpinë e vet dhe shkojë të çardoj. Pa diskutim. Dhe ke është i direktë komentuar, është një nga 3 kolona. Problemi është që mund thush për çel ligjeve tim, po ai ligj. Dhe grupi kriminal që ka sepse ne nuk mund t'ja bëjmë ligjin përpara se të shkojë se di ku ai gjyqi. Kush ndodhet në atë makinë. Pra nuk kanë qenë njerëz që shkuan aty dhe Arjan Ndojin e gjetën rastësisht. Kanë qenë shumë të qartë se kë kanë goditur. Kjo është, domethënë, ata nuk është se nuk e dinin fare, dhe goditën dhe rastësisht aty u gjet një prokuror, Ata e kanë ditur shumë mirë që po godasin makinën e prokurorit, e kanë parë prokurorin si një mbështetje. Ne këtë po mundohemi të kuptojmë, Klodja. Unë
unë jam shumë e qartë në këtë pjesë. Principali, shënjestra kryesore ka qenë ky personazhi me Nofkën Rumi. Por ndërkohë, atentatorët e kanë patur shumë të qartë që kjo makina i përket prokurorit. Pra ata me një goditje kanë nxjerrë jashtë loje dy personazhe. Njërin që kishin konflikt direkt dhe një tjetër që e mbështeste. Dhe këtu mbaron diskutimi. Unë e kam për te Arjani. Tu flas dhe një prokuror, pra kur unë mendoj që grupi kriminal ka dyshime të forta që ky prokurori nuk i shkon logjika. Rina ata trujnë desa Arjani me Rumi bën bashkë që këta t'i godasin. Logjika ime dhe gjitha dhënat që unë kam siguruar nga grupi makina ata do kishin qelluar ditë. Kjo është logjika. A mundemi ne si shoqëri ta pastrojmë sistemin duke hedhur akuza publike? Unë mendoj që jo. A mundet drejtësia shqiptare e reformuar dhe e pastruar nga vettingu të hetoj gjyqtar dhe prokuror të korruptuar si brenda dhe jashtë sistemit? Këtë hajde ta diskutojmë. Unë jam kundër akuzave politike. Si që ishin të djathët, kanë ardhur tani të majtë, do vinë, nuk e di kush do vinë tjetër, jam kundër akuzave publike, sepse janë depersonalizuese dhe inkurajon krimin organizuar. Ky është problemi. Dhe për më tepër kur pjesë këtu kur del nipi i një ose i afërmi i një deputeti të mazhorancës, sigurisht që pastaj kjo e komplikon edhe më shumë historinë, që do thotë janë të gjithë grupe kriminale që synojnë sa më shumë të kapin pushtetin, profitojnë nga prora publike e tjerë. A thamë ne që ky ka vepruar për një grup tjetër kriminal? Sigurisht. Çfarë lidhje ka ai? Por nuk duhet ta nënshkaluar faktin, sepse Redian Raja nga një stomatolog u bë milioner dhe ka patur ndikim në zonë dhe janë njerëz që marrin vota për llogaritë të një force politike, nuk ka rëndësi. Forca politike arrestoi prapë. Pa diskutim, dhe bën shumë mirë, sepse po se bëri këtë gjë. Po arrestoi policia me prokurorin, po të kishte vullnet politik për ta penguar, ndoshta edhe e pengonte. Kur them forca politike, kriminalët nuk njohin ngjyrë, ndryshojnë sa herë ndryshon pushteti. Domethënë nuk ka lidhje këtu, janë socialistët apo janë demokratët. Sa herë që ndryshon ngjyrë dhe ka një qeveri të re, aq herë kriminalët janë të prirur. Po ju them edhe për rastin konkret. Ka ndru 3 party ky Rumi, nuk është se është këtu. Se dikur shoqërohej me demokrat, më pasur shoqërua me LSI-s, tani shoqërohet me socialist. Sigurisht që Rumi sa herë ka ndryshime ngjyrash, aq herë ka tentative për të kapur pushtetin. Vetëm një sekondë, ndjekim pak telefonatën e deputetit Raman Raja dhënë për News 24, ku ai flet për lidhjet e tij, sa i afërt është ai me dentistin vrasës. Ta ndjekim. Është një ngjarje shumë e rëndë, për mu pak rëndësi ka që kush mund të jetë ai person, por them që tani drejtësia i ka të gjitha mundësitë, i ka të gjitha të drejtat e veta për të vendosur drejtësi dhe për të bërë një apel që kur të që në dori vetëm ndaj drejtësisë, po edhe çdo personi tjetër qytetar duhet të marrë një dënim maksimal. Babajin Rexheti me gjyshin e Redianit janë vëllezër vetëm për babë. Pra i bie më shumë se sa brezi 3. Por duhet të kesh parasysh se me mbijemin Raja ka duket edhe në Berat dhe në Lushnjë. Ai që kur ka mbaruar shkollën 8 vjeçare, do të thonë nuk kam parë, as se ku jeton, as se ku banon si çfarë. Ditët e punit e di që ka besat një biznes, një klinikë dentare në Përshkruj, nuk banon në Nikela, banon në Përshkruj, banon në Tirana, banon në Durrës, nuk e kam idenë se ku e ka adresën. Jam shumë i sinqert me të, sinqerisht jam shumë i qetë për sa i përket moralistin, ndërsa për sa i përket veprës dhe problematikës, unë jam i shqetësuar sepse bëhet atentat ndaj prokurorit, ndaj drejtësisë. Gjithashtu ka reaguar dhe Lulzim Basha për të njëjtën ngjarje, i cili deri diku pra linja zyrtare opozitës është treguar e kujdesshme, pra nuk ka një linjë zyrtare në mbrojtje të prokurorit ose të Arjan Ndojës si prokuror. Po çfarë thot Basha, ta ndjekim. Është zbuluar një nga autorët që besohet që ka qenë pjesë e atentatit mafios, nuk është askush i panjohur. Është pjesë e pushtetit, është pjesë e bandave të pushtetit. E gjitha është luftë, bandat në pushtet, që luftojnë me njëra tjetrën për të grabitur më shumë, për të vjedhur më shumë. Natyrisht ky është një lajm i rëndë. Një lajm
i cili nuk i bën as pak mirë gjendjes përgjithshme të vendit që është një gjendje e depresuar. Lulzim Basha pak më herët në Korçë, po. Atëherë, sigurisht dallojmë elementin politik, qëllimin politik të po ka një fakt. Paktën edhe nga raportimi më i fundit që pas interesimin tim me policinë. Për çdo vepër penale ose rast ku ka bërë arsye për dyshuar se ka vepër penale, personi fjalë është referuar në prokurori. Nuk më takon mua të gjykoj punën e prokurisë në rastin konkret. Pra ju po thoni që nga policia e shtetit në çdo moment, në çdo referim, në çdo ngjarje edhe të mëparshme ka pasur referim nga policia e shtetit në prokurori. Atëherë le ta sqaroj, pra, që ta bëjmë konkrete, pra ndaj deklarimeve publike të dy drejtuesve të qeverisë, pra kryetarit të Këshillit të Ministrave dhe zëvendës kryetarit, direkt pas saj ka pasur temi një ka patur një tani një njoftim të prokurorisë për këtë nga ana e policisë? Për personin ndaluar nga policia dhe nga prokuroria. Edhe në rastet më parshme. Pra, në çdo rast ku ka patur abuzime dhe baza për të besuar që ka vepër penale, është referuar nga policia e shtetit. Dhe është pastaj prokuroria që drejton dhe kontrollon gjithë procesin e hetimeve. Dakor? Ndërsa për sa i përket unë nuk dua të bëj sigurisht as prokurorin e prokurorit, as aq më pak avokatin e avokatit, por lidhjet dhe jo vetëm rastit konkret, po në përgjithësi, ato çfarë kemi denoncuar dhe do t'i denoncojmë, edhe me emra konkret, por raste flagrante të poshtërimit të ligjit dhe sistemit drejtësisë. Nuk shoh absolutisht asgjë të kundërligjshme ose të kundra etikës, përkundrazi, është diçka që shkon pikërisht në përputhje me pritshmëritë e qytetarëve shqiptarë. Dakor? Dhe ajo çfarë do të thojë, lidhjet, pra për të rastit konkret, lidhjet mes gjyqtarëve, prokurorëve, edhe punësve të policisë me krimin organizuar, drekat dhe darkat dhe shoqërimet e tyre nuk i shkaktojnë, nuk i prezantojnë deklaratat politike. Dakor? Tani sepse këtë gjë pra, ndemi deklarata e Ramës nuk e çoi të gjithë qytetarët shqiptar. Prokurorin doja taj drek 2 orë me Këto pyetje të mëdha kanë. Pra këto gjyqtarë dhe prokurorë që kanë bërë batërdin me pronat e tyre, e qytetarëve, me çështjet nga më të ndryshme, nga më minoret tek më të rëndët. Tani këto vetë kanë dëshmuar e kanë provuar në lëkurën e tyre që gjithçka që thot qoftë kryeministri, qoftë zëvendës kryeministri, apo edhe kryetari i opozitës nëse thënë, patjetër atë thjesht po thon diçka që dëshmojnë përdit në dyert e gjykatave. Dhe prandaj kemi një reformë drejtësi, prandaj kemi këto rezultate që ndoshta nuk priteshin në fillim fare, se si binin njëri pas tjetrit prokuror dhe gjyqtar. Prandaj unë nuk shikoj realisht asgjë absolutisht, aq më pak pastaj, domethënë që ne nuk i përgjigjemi dot pyetjes që kanë gjithë qytetarët shqiptarë se si është mundur që janë këtë lidhje, kush i prezanton, si prezanton, çfarë interesash kanë. Unë mendoj që nuk duhet ta heqim vëmendjen nga këtu dhe të shohim që për rastet konkrete, përfshi dhe të punësve të policisë, e them unë, e theksoj, që nuk mund t'i fshihemi përmes përfshijes në debate pastaj politike. Një pyetje nga Xhavajeri, një pyetje nga Po, një pyetje kisha unë tani se të gjithë tombi mbi vendosjet e pronave vendosen nga kadastra ose nga hipoteka deri dje. Po më kujtoj këtu ministren e drejtësisë, e cila është edhe shefja e koordinimit antikuzyrës, antikorrupsion, një gjë e tillë diku në muajin janar deklaroi që 31 zyrtar të hipotekës Durresit janë dërguar për shkelje. Si ka mundësi që gjendën ka shumë shkelje në hipotekën e Durresit? Për këtë sulmon, pse arrestoi gjendën ka shumë shkelje në hipotekën e Durresit, edhe si përfundim nuk shkon asnjë zyrtar i hipotekës të paktën për shpërdorim të tyre, mos themi pastaj pjesë e kulisave të gjërave që bëhen. Sigurisht përgjegjësia e ministrit të drejtësisë si koordinator kombëtar kundër korrupsionit ka kufit e vet, sigurisht. Policia ka kufit e vet të hetimit policor dhe në momentin që bëhet referimi për çdo person, përfshi dhe personat e dyshuar si të përfshin abuzime në hipoteka, është pastaj çështja e hetimit. Dhe të gjithë ne e kuptojmë shumë qartë që po flasim për të njëjtin problem. Se pengojnë për policinë për informacione hetimin nga të drejtuar dhe kontrolluar nga prokuroria.
Se të drejtoj prokuroria, oficerin e policisë gjyqësore të policisë shtetit nuk e pengon që të çojë informacione shtesë të prokuroria. Pse kush sa fakte? Jo, ju po theni që e drejtoj prokuroria. Unë ndje por ju. Jo. Unë po them atë sepse punës kolegëve ish kolegëve tuaj. Unë po them atë se si ata kolegë vlerësoj dhe respektoj. Unë nuk vlerësoj pjesën e juaj politike ndoshta sepse politika është ajo që e bën çorap ndoshta edhe policinë e shtetit sepse ata janë njerëz shumë të ndershëm dhe shumë të mirë. Patjetër. Edhe shumë profesionalistë. Por ju po thoni që drejtimin e hetimit e bën prokuroria, ligjërisht e bën prokuroria, por në asnjë moment oficerin e policisë gjyqësore, aq më tepër te krimit ekonomik, që ka të bëjë sidomos me pjesën e pronave, po themi për Durresin, nëse ka informacione shtesë, pavarësisht se çfarë detyrash jep prokurori në dosje, nuk e pengon njeriu që çojë informacion shtesë. E para, e dyta, që du ta mbylli që mos t'i ha dhe kohë. Nëse kryeministri pas ka informacione për zotin Doj, që është i përfshirë në organizatën kriminale, si që publikoj, pse nuk është referuar nga policia, ose në qoftë se i ka nga shërbimi, o nga policia kë informacion, se kryeministri nuk flet qësim, se do me folë dhe do me folë. Pra, kryeministri presupozohet që ka folë në parlament bi bazë një informacionit. Ky informacion, sepse në fundit, me dy informacionet e besueshme, ja referon prokurorit dhe regjistron procedimin penal. Kjo është praktika. Pra, minimumi dy informacionet besueshme. Tani, kryeministri ose ajo strukturë që ja pas ka çu kryeministrit, të lloj informacioni që Arjan Doj qenë ka pjesë e krimit organizuar, pse nuk u kanalizua juridikisht dhe të shkojë dhe të regjistrohet një procedim penal për lidhjen e prokurorit me krimin organizuar. Atëherë, unë thash në fillim që sigurisht që kryeministri dhe zëvendës kryeministri, por përgjithësinë që kanë një gamë burimesh dhe sasi dhe cilësi burimesh, të cilat dhe në punën e përditshme edhe time, gjë më minimale që duhet bësh është që sa po merr ti një informacion ti e referon në instancën e duhur. Ai u treg nisja një hetimi më pas çështjen e pronave, se aty mund të dalin zbuluar shumë zyrtar të lartë politikës nga të gjitha krahat shqiptar. Shtypën e politikës, sepse ka një gjë, nëse keni fakte, keni detyrimin ligjor për të bashkëpunuar me po faktet janë publike, por do të mjafton të shkosh në gjirin e lartit për kuptuar çfarë ndodh, mjafton të shkosh në jug të vendit. Ju që e dini gjitha faktet konkrete dhe referoni aty, është detyrim. Mund të nisemi kështu si qemi, shkoj ta shohim më shumë. Biznesmeni, këto fakte dhe dërgoj aty është detyrim ligjor, patjetër dhe bën shërbimin e vendit. Po se fakte detyrimit tuaj, ju nuk unë kam bërë dhe bëj për ditë, unë e bëj dhe bëj për ditë dhe prandaj përmenda 27 vendime gjykatës. Dhe në momentin që u prek një dosje që mund të nxirrte zbuluar strukturave të krimit ekonomik. Atëherë sokollu trondit politika. Dhe u trondit të gjitha krahat. Të themi për dobësi të eficiencës së strukturave të krimit ekonomik. Pasi ato kanë çuar në sekuestrimin e rreth 13 milion eurove. Çfarë sekuestrim? Se abuzoni edhe me këtë. Çfarë sekuestrim e bëri? Edhe abuzon policia, prokuroria kush abuzon? Apo studia ligjore që ka policia dhe prokuroria? Pse du ta shitni si punë policisë? Jo, nuk e di si ka qenë në kohën kur keni qenë ju, por sot, në kohën e sotit, prokuroria dhe gjykata bëjnë. Prokuroria bën sekuestre preventive, gjykata bën. Referon si shërbim inteligjencë, referon krimit ekonomik. Po, jo që ta bëj policia. Dhe analizon me gjithë mekanizmat që ka policia. Edhe dela që kryeministri sot përgëzon policinë. Unë i përgëzoj sot ata që kanë bërë një veprim. Dhe kur shikon që ka baza për hetim policor dhe penal, po mos janë atë mos e kanë punë prokurorisë. Se në fundit prokurori është ai që ka fut për telefonat. E thjeshtove shumë problem. Më duhet të shkojmë publicitet, por do rikthehemi të riflasim sërish për çështjen e atentatit dhe për atë që sot burime mediatike kanë nxjerrë, kanë publikuar pra zbulimin në makinën e prokurorit Arjan Doja edhe të një dosje që përfshin emrin dhe familjen e të ndirit Skerilajt Konomi, pra gjykatësit të Vlorës të vrarë në mënyrën ndoshta në atentatin më mafios ndonjëherë në Shqipëri në 9 shtatorën e vitit 2011 në pikë mëngjesit në mes të diellit në mes të Vlorës me tritol makina e tij u hodh në erë, u vra Skerilajt Konomi, por
çështja e tij, pra duket se po rikthen sërish dhe po lidh në mënyrë të rrezikshme ato që dhe ne në kokën si shikoni në ekran sipër të programit e kemi quajtur si në thojza pra Oktapodi i Durrësit. Rikthehemi dhe flasim për këtë çështje. Rikthehemi në program Xhaverka në ngjarja tjetër e dytë është sot pikërisht pra ajo që u nxorr mediatikisht fillimisht pra fakti që në makinën e prokurorit doja u gjet edhe dosja e skedilajt ekonomit. Kjo sigurisht e komplikon situatën pasi ne të paktën ne si gazetarë dimë që edhe ngjarja e Vlorës e 9 viteve më parë, më shumë se 9 viteve më parë, edhe ngjarjet tjera që kanë ndodhur në Durrës i lidhin të dyja qytetet. Ajo faktikisht disa media hezituan në fillim që ta bënin këtë lajm, po sigurisht që konfirmimin e këtij lajmi e bëri vetë prokurori Arjan Doja në një reagim që ai ka pasur për mediat. Faktikisht që këto dosje janë gjetur në makinën e tij, sigurisht që e komplikojnë dhe arsyetimi i tij sigurisht mendoj që unë kam një studio avokatie nuk qëndron. Për shkak se ka një procedurë se si mbahet një dosje në prokurori. Në dosje e avokatit dhe? Po sigurisht, po çdo në makinën e prokurorit. Po dosja avokatit është dosja avokatit. Durrësit e avokatit. Se ai nuk është avokat. Kjo në fakt nuk është qartë. Zoti Lemallari, ka një detaj më shumë që unë për cilën nga dosjet bëhet? Unë thashë më parë. Dhe realisht isha shumë i kujdesshëm kur thash asnjë pistë nuk përjashtohet nga grupi hetimor. Dakor, dhe po mlidhen të gjithë dhënat dhe shpejtësia dhe përdorimi i metodave që ato po ndjekin, është i tillë që të premton që do kemi zhvillime shumë interesante në aspektin pozitiv të zbardhjes së ngjarjes. Atëherë, zoti Lemallari, atëherë që ta sqarojmë, të paktën këtë duhet ta sqarojmë. Pra, kjo është një dosje që sipas burimit mediatik që nxorri fillimisht, për shembull, është një dosje që ka qenë në postën sekrete të prokurorisë që më pas u vodh. Pra se kjo është një element shumë i rëndësishëm, sepse kjo në një farë mënyrë do të jetë poshtë variantin e zotit Ndoje, i cili ka njoftuar pak orë më parë në intervistën e tij për A2 CNN, se bëhet fjalë për dosjen që ai e menaxhonte si avokat dikur në studien e tij ligjore. Pse kjo ta sqaronte thelbin. Për cilën dosje bëhet fjalë? Kjo dosje ka qenë apo jo? Se pastaj do të fus Klodin me informacionet e saj dhe indicet e saj për postën se si ajo aty te posta, aty do qëndrojmë. Unë aty e kam rakun. Pra ka qenë kjo dosje pjesë e dosjeve të vjedhura nga posta sekrete e prokurorisë Durrësit pak kohë më parë. Klodi sigurisht ka luksin që ta thot lirisht. E di që ju se ke. Çfarë do? Unë s'mund kurse si as nuk e kam, as nuk do ta bëj kur. Por thash ka shumë kuptim kjo që po them, nuk përjashtohet asnjë pistë. Dhe grupi hetimor po tregohet shumë profesionist për faktin sepse po heton në çdo aspekt mundshëm. Dhe jo vetëm një element, por shumë element janë një rëndësie të veçantë në këto momente për grupin hetimor. Klodi? Unë përgëzoj përmbajtjen e zotit Lemallari, në fakt që nuk jem detaje. Problemi është që disa dosje, disa fashiku janë zbuluar të nesërmen e ngjarjes. Sepse atë mbrëmje makina është larguar diku rreth orës 21:10 minuta, mos gabojmë nga momenti, ishte shumë e vështirë në fakt të nxirrej, u futën disa kavo të karavatrecëve sepse ishte pozicioni i vështirë etj me radhë. Dhe të nesërme janë zbuluar. Pjesëtarët grupit hetimit më kanë konfirmuar faktin që aty janë gjetur disa fashikuj, por nuk mund të flasim për një dosje konkrete ose më saktë kuj dosje konkrete i përkasin. Por ama, ka një mister të madh apo jo? Por të lutem, do të ngrej disa dyshime. Së pari, është kategorikisht e ndaluar që një prokuror të marrë dosjet hetimore, qoftë edhe për t'i punuar për rehatin e tij në shtëpi. Kjo është e ndaluar, sepse dokumentat nuk mund t'i mbajnë makinë. Procedura nuk i lejon as në zyrë, duhet të jetë në sekretari. Ka kasafort të posaçme në kryesekretarinë e prokurorisë dhe sidomos kur ka përgjime, vëzhgime dhe disa dokumenta që janë sensitive, nuk mundet kurse si i marrim me protokoll, i dorëzojmë me protokoll.
Dhe kjo është kategorikisht ndaluar dhe nëse vërtet ato konfirmohen që janë ato dosje që unë dyshoj dhe arsye do t'i them pse, patjetër pastaj duhet hetuar lidhja direkte dhe bashkëpunimi direkt i Arjan Dojës me grupin kriminal. Dhe kjo pastaj do të konfirmonte që ai ka qenë një pjesëtar, nëse mund ta themi, pavarësisht funksionit që ka kryer. Mos nëse është pjesë e sasive të vjedhura nga posta sekrete, se kjo pastaj e bën. Atëherë, nëse ajo është pastaj Brëm kemi qenë bashkë në këtë studio, në të njëjtën karike ju e thatë që kur hym në emision dhe unë kam insistuar në 2 ngjarje, nëse ju kujtohet. Vitin që shkoi, u dhënua postieri i prokurorisë, ai që mbante postën sekrete, që e transferonte nga posta deri në prokurori. Posta sekrete është një postë e një natyre të veçantë. Janë disa dokumenta që nuk arrit të riprodhohen më. Janë përgjime, mund të jenë vëzhgime, mund të jenë akte sekrete. Prova, sigur janë vetëm prova, nuk mund të dërgohet asgjë tjetër, vetëm prova të cilat janë të një natyre që nuk i besohen asnjë forme dhe mënyre tjetër për t'u dërguar. Ata i jepen një korrierit besuar, i cili ka dhe certifikat madje sigurie, dhe dërgohen tek prokurori. Çfarë ndodhi? Aso kohe u dhunua korrieri i prokurorisë, dyshimet ranë mbi njerëz të cilët kanë lidhje me Aleksandër Lahon alias Pëllumb Muharremin. Dyshohej që njëri prej tyre ishte kopshtari i vilës së Muharremve, por në fakt dosja mbeti e pa zbardhur. Çfarë ndodhi më tej? Pa kohë pas kësaj ngjarje u vodh prokuroria dhe u dëmtuai gjithë serveri. Dhe për çfarë shërbenin këto prova? Shërbenin pikërisht për një hetim që njëri nga prokurorët e Durresit kishte nisur për çështjen e mbivendosjes së pronave në Ishëm, në Gjirin e Lartit dhe gjithë atë pjesën e Bregdetit. Dhe në fakt çfarë ndodhi? Ai hetim ngeci. Dhe nëse konfirmohet, edhe pse nuk janë verifikuar me protokoll, sepse dua ta theksoj, serveri i prokurorisë, edhe pse nuk u pranua dhe kemi patur debate shumë të ashpra në studio, në prokurori, etj me radhë, nuk u pranua asnjëherë, serveri psoi dëmtime shumë të rënda. Në fakt serveri ka një lidhje qendrore, ka një lidhje me zyrën qendrore në prokurorinë e përgjithshme, por çfarë ndodhi? Ata dokumenta janë vetëm një ekzemplar. Dhe ky është problemi. Nëse do të vërtetohet përfundimisht që këto dokumenta janë gjendur në makinën e prokurorit, po të vjedhura, do të thotë që atëherë nuk kemi të bëjmë më sigurisht, po. Jo, ka dhe një fakt tjetër që kam përshtypjen e lidh Arjan Doj, nëse mund pastaj atë diskutim nëse është çështje konflikti interesi në këtë rast apo jo. Jo, okay, me pjesën avokatit. Mendoj që jo, tek pjesa e 45.000 metrave katror ka qenë përfaqësuese e palës së çunit ka qenë bashkëshorti Arjan Dojt, avokate. Jo, dua të lutem, ne nuk mund ta abuzojmë me faktin se nuk e dim se çka ka pas ato atëherë. Ta sqaroj këtë gjë. Po ndaj dy dosjet, po ndaj vjedhjen e postës sekrete dhe vjedhjen e prokurorisë, po e ndaj nga pjesa ekonomit ku studio ligjore ndoja, sigurisht që ka patur një interferim për shkak të funksionit të mëhershëm të Arjan Dojës. Po e ndaj këtë pjesë. E shoqja e Dojës është avokate. Nuk e përmenda në asnjë moment dosja ekonomik. Problemi është që lidhen të gjithë pronat në gjithë lagzin. Por shumë dakoj që lidhen të pronat, po tani nëse pastaj nëse do bëjmë do themi po kjo është avokate, kjo është prokuror. Edhe zoti si e ka, edhe zoti Muharremi është qytetar i lirë. Unë mendoj që do të Po e thamë që ky është prokuror, avokat, dhe zoti Muharremi është qytetar i lirë, atëherë po flasim që aty kanë dashme gjujt zoq dhe kanë kap pa dashje makina. Të lutem, sokol se do të jem shumë korrekte. S'ka bisedë pastaj. Jo, ne do të ndajmë gjërat te pjesa e dosjeve dhe do ma lër ta mbaroj. Daj për ndajmë në punë, atë punë ndojmë të ndajmë. Që dy dosjet e prokurorisë, vjedhja e postës, ku drejtori postës është vllai Pëllumb Muharremi, dhe i dyshuari kryesor është kopshtari, dhe vjedhja e prokurorisë janë dosje që në thelb lidheshin me hetimin e pronave ku përfituesi kryesor ishte Pëllumb Muharremi, xhaxhai i tij dhe babai i tij. Dua ta ndaj këtë gjë. Dhe nëse këto dosje do të verifikohen, sepse po e sqaroj edhe një herë, janë dokumenta të vetme, të cilat janë shumë të vështirë dhe prandaj ngeci hetimi. Dhe në një farë mënyre përmes vjedhjes u pastrua dosja dhe nuk u goditën. Ndërkohë që dosja ekonomi edhe periferike po them nuk u godit thelbi, pra nuk u goditën ata që konsiderohet peshqit e mëdhenj të zaptimit të pronave. Çështja ekonomi. Çfarë lidhje ka çështja ekonomi me këtë? Atëherë, se kjo është për ta sqaruar. Dhe këtë dua të sqaroj. Pra, çështja ekonomi mund të disponohet nga familja Ndoj, për shkak se bashkëshortja është avokate. E kujt? E cilës palë?
një nga palët e përfshira aty sokol janë 35 palë, me emra të ndryshëm e tjerë me radhë. Ka studio avokatie, por çfarë dua të them me këtë? Kjo dosje mund të disponohet. Fakti që kjo dosje, kjo pronë që pretendohet se e trashëgonte i ndjeri Skerdela ekonomi, në fakt është zaptuar nga Plum Muharremi dhe nga një grup tjetër kriminal në Durrës, kjo pastaj e bën trafikun e influencave tentakulat shumë më të vështirë dhe shkon shumë lart. Bëhet fjalë për 45.000 metra katror të biznesmenit libanez. Absolutisht, bëhet fjalë për shumë të tepër, për gjithë hektarët, shumë të madhe, prandaj po e ndaj. Por dosja ekonomi nuk është dosje që është marrë nga prokuroria Sokol, duhet jemi shumë të ndershëm me faktet. Një pyetje kam unë, a është kjo çështje për cilën i ndjeri Skerdela ekonomi u ekzekutua në Vlorë? Aso ku e dyshimet për këtë rast. Për këtë dosje. Për këtë dosje. Por kjo dosje marrëdhënia dhe me familjen e vet. Durresit. Ekzekutimi i Skerdela ekonomit është jetuar gjithmonë nga krimet e rënda. Unë ndava 2 ngjarje në prokurorinë e Durresit. Në njërin moment ka qenë drejtuese zonja Prela, e cila në fakt ka bërë edhe inventarin e dokumentave të gjetura në makinën e Ariandojt. Dhe dosja e dytë, ajo ishte ditën që u largua ose një ditë më mbrapa diçka e tillë ka ndodhur, që erdhi te krimet e rënda u komandua. Dosja e Skerdela ekonomit pastaj mund të ndërhyjë për shkak të këtyre influencave, por nëse do të vërtetohet qoftë edhe një dokument i vetëm, sipas prokurorëve do të vërtetohet që është gjetur në atë makinë dhe është dokumenti i grabitur për bën shkak për arrestimin e prokurorit në Ndoj. Po Xhevair, një pyetje kam unë, atëre siç e tha edhe zoti Lamellari, janë sekuestruar gjithçka që është gjetur në makinë mbas atentatit. Pra e bie premte, shtunë, e diele hënë, e martë 5 ditë. Në momentin që do kishte qenë një qoftë edhe një dokument që të ketë qenë nga lista e inventarizuar e materialeve, provave të grabitura në postën sekrete të prokurorisë, nuk duhet ishte sot prokuroria që të kishte marrë, të kishte kërkuar spaku ose ta kishte në kushtet e flagrantës ta kishte arrestuar prokurorin Ndoja. Pra nuk duket se kjo vonesë 5 ditore një farë mënyrë e shfaqson prokurorin Ndoja për dokumentet që mund të jenë gjetur aty. Pasi nëse është kjo e vërtetë që thot Lajla. Por nuk është konfirmuar, është duke verifikuar dokumenti. Po, a ekziston inventari? Sigurisht. Po, por është dëmtuar serveri. A dihet që është dëmtuar serveri. Ja, janë gjetur dokumente. Sokol, hetimi ka qenë duke u kryer nga prokurori Afrim Shehu dhe prokurori është tërhequr dosja. Unë ta kam thënë natën e kaluar, është tërhequr dosja, ne kemi qenë në këtë studio, është tërhequr e dosja, të dyja dosjet janë marrë nga krimet e rënda dhe është duke u bërë verifikimi i gjithë materialeve. Nëse do të ekzistojnë dhe çfarë ka dhe çfarë nuk ka. Çfarë ka dhe çfarë nuk ka dhe çfarë është gjendur tek makina Ariandoj. Jo, them që 5 ditë ndoshta duhet të qenë mjaft për të arritur një. Tani ne nuk e dim se sa dokumenta janë gjetur tek makina Ariandoj. Sigurisht që ta kishim këtë informacion të saktë, besoj do të kishim diskutime të tjera, por mendoj që Ariandoj në këtë rast është në një situatë të vështirë, pasi të paktën ligjërisht nuk ka se si e justifikon këtë gjetjen e këtyre dokumentave në makinën e tij. Dhe kjo mendoj në ditën e vijim mund të kemi edhe një marrje përsëri në pyetjet të Ariandoj. Sigurisht që shumë detaje do mësohen nga kjo dëshmi, pavarësisht se ai e ka dhënë një dëshmi paraprake, por sigurisht që prokuroria ka mënyrat e veta për të pyetur një person të dyshuar. Gjevin vetëm një fjali Sokol. Unë mendoj që prokurorët e ndërpreva ndërkohë do të kërkoj shumë pjesë, po Gjevahiri më prokurorët janë fokusuar në fakt tek atentatorët. Sepse kjo është gjëja më e ngutshme, atentatorët mund të dëmtojnë prova. Nuk mendoj. Kjo ka qenë linja kryesore dhe besoj zoti Lemallari më mbështet. Pista dhe motivet e sepse dokumenta duke qenë se janë duke verifikuar, Ariandoja është aty, është në ruajtjen e policisë, qëndrojnë oficerët e policisë përgjatë ditë natës, pra nuk është se ai qëndron i ruajtur dhe në këtë kuptim janë duke u verifikuar, që do thotë sërish unë mendoj që mund të priste koha, ndërkohë që atentatorët nëse do çdo minutë që ata fitojnë, çdo minutë ata shkatrojnë prova dhe më pas, sidomos në ngjarje të këtij kalibri janë shumë të vështira për të zbardhur. Me thënë vërtetën, unë mendoj me ato syze që pas ka harruar ky atentatori, vetëm vrasës profesionist nuk qenë. Në fakt jam kurioze të di markën, me thënë drejtën, dhe për të kuptuar se sa të shenjta i ka patur që i ka lënë atë makinë, se nuk e kuptoj dot, domethënë që nga një palë syze në fakt këto gabimet i çojnë kriminalët. Ky s'është gabim, kjo është domethënë brenda dramës tu ka dhe pak komedi. Ndryshe nga Klodiana, mendoj që hetimi i çështjeve të pronave është më i ngutshëm në këtë rast, sepse çon tek zbardhja e ngjarjeve të tjera kriminale nëse ato janë të vërtetuara. Mendoj që shkojnë paralel, por Klodi mendoj që kishte këtu që aktualisht ne kemi një autor të dyshuar,
që të provuar pothuajse s'ke shkencërisht. të dyshuar. Te provimi shkencor, Unë nuk mund të them, jo, nëse është shkencor, është çik vështirë që ai të fajsojë. Dhe tani kemi disa bashkëpunëtorë të tij dhe Klodi, unë po mendoj që Klodi thotë që janë 2 ose 3 ose ku diun sa bashkëpunëtorë. Po, unë mendoj që janë më të ngutshëm për tu kapur, deri në këto momente kemi faktet që kemi porosicin. Deri në këto momente kemi porosicin dhe ky Raja është ekzekutori. Pra, tani hetimi kryesor dhe pista pavarësisht, po ngutja në hetim është të kapen të gjithë autorët sa që është e mundur. Pastaj, ekzekutorët. Po, ekzekutorët. Pjesa që, po themi, dosjet dhe pronat që lidhen edhe të qojnë tek autorët, kjo është një hetim që kërkon shumë kohë. Po, e rëndësishme është që provat, nëse ka prova, kanë qenë brenda në makinë, kjo është shansi mirë që nëse një makinë është gjetë, 2 Kalashnikov janë gjetë, ka mund të ketë dhe provat e tjera që ne nuk e dim dhe nuk janë bërë publike, por shansi mirë dhe puna mirë dhe policisë dhe prokurorisi, kjo çështje të zbardhet dhe unë mendoj që do zbardhet. Pastaj, në qoftë se do flasim për pjesën e pronave, për implikimin e organizatave kriminale, kryesisht për prona që mos të hapemi në Durrës, Jo, Durrës. Besoj për ju nuk ka qenë befasia apo jo. Kjo është një çështje që nuk mbyllet me kaq. Aty është bo një masakër sidomos në pjesën e Gjirit Lagëzit. Ky është një nga, po them, pjesë e këtyre grupeve, po ka edhe po në atë zonën e përfolur është dështuar. Ka shumë grupet e tjera. Akoma jo. Ka shumë grupet e tjera. Ka plan për të ndërtuar. Fundit Durrësi. Një projekt mos gabon më afro 30 milion, kërkon pjesë. 2 milion euro më duket. Durrësi në këtë pjesë është për të parë dhe kush janë autorët e këtij projekti. Është shumë problematik dhe edhe fatkeqësisht unë mendoj që kjo ngjarje nuk mbyllet, po inshallah policia ka kapacitete që të bëjë parandalimin e ndonjë ngjarje tjetër, sepse kjo ngjarje nuk është që mund mbyllet në kuptimin me kaq. Aq më tepër kur janë të përfshirë dhe po themi edhe pjesa politike, sepse mos të harrojmë, nuk e shmangën dot pjesën politike, sepse në fundit krim organizuar, domne as domne du ta themi pavarësisht se diku i vjen mirë, diku i vjen keq. Prandaj është organizuar, se ka lidhje edhe me politikën. Pikërisht. Po patjetër. Patjetër, pa diskutim. Po Deri çfarë po diskutonim që policia dhe prokuroria nuk do ta çojnë deri në fund të ngjarjes, sa i takon arrestimit të atentatorëve të porosicit se jo. Kurse tani po diskutojmë Klodi me Hajdar Mataj që kjo është e mirë apo? Fokusi duhet të jetë tek gjetja e atentatorëve dhe jo. Jo, tash është më e ngutshme. Mirë ta të gjithë ekspertët e kanë më të ngutshme për të kapur sepse provat devijojnë rrugës. Ndërkohë hetimi i atentatori është dhe indicia kryesore pastaj tek porositi. E di çfarë nuk kuptova unë me atë. Nëse Redian Raja do të arrinte të largohej, prokurorët dhe hetuesit nuk do ta kishin aty për ta pyetur, nuk do ta përgjonin, nuk do ta vëzhgonin, nuk do të kishin tjera me rast. Qoftë edhe mos flasin, nuk ka rëndësi kjo. Ka njëri që e kanë të arrestuar. Momentin se mos bëjmë kështu si, po të bëjmë si ekspert filmash, policisë. Momentin që një autori të dyshuar të i vendos provën, të cilën ai e pranon, pra i ka pranuar që syzet janë tjetër. Syzet janë gjetur në makinë. Kanë gjurmët e tij. Atëherë iku mbaroi dhe ama kjo e vendos autorin me shpatull dhe pas murit që ai tregon edhe gjëra të tjera. Ai konfirmoi se është besoj pjesë në dieni jo të teknikaliteteve, por në mënyrë. Dhe më pas, pastaj është histori tjetër se çfarë do shkojë. Hetimi i pronave sokol është një gjë shumë e madhe. Unë thash që nuk do të konsiderohet e përfunduar kjo histori nëse prokurorët nuk do të shkojnë deri tek porosicit. Dakord? Çështja e atentatorëve për mendimin tim modest, kuptohet, ishte një gjë e ngutshme. Pra prokurorët mendoj unë me logjik, kanë tentuar të kapin sa më shpejt atentatorët e dyshuar. Edhe për shkak të sensibilitetit, pa diskutim, por nuk është se nuk ka sensibilitet, përgjithsisht janë përkushtuar, tani duhet të arreston atentatorët pa ata që kanë dhënë porosin, çat hyn punë. Po ne kemi plot raste që kemi kapur atentatorët, janë kapur fare. Sa të duash. Ne kemi përgjigjen suku. Atentatorët porosicit janë të lirë. Po Lemallari. Atë fakti që grupi hetimor vendos prioritetet sigurisht është punë më së normale. Edhe këtu
marrin parasysh ngutjen, mundësinë e prishjes prova e tjera. Pra është Edhe ne ashtu e vëmë programin sot, pra u morëm me atentatorin, kjo nuk do të thotë, pastaj me motivet. kjo nuk do të thotë që cënohet një hetim gjithëpërfshirës. Absolutisht. Pra bjem dakord këtu. Bje dakord gjithashtu dhe me elementin parandalues që u pre këtu, dhe kjo policia ashtu siç po dëshmon një shkallë shumë të lartë profesionalizmi bashkë me prokurin në rastin konkret, ashtu janë dhe kanë dhe detyrim ligjor për të marrë gjithë masat e nevojshme për të thelluar më tepër siç po bëjmë me hetimin e këtij rasti, por edhe për të parandaluar dhe çdo rast tjetër ose i përfshirë në këtë rast ose në hapësira të tjera në vende të tjera. Okej, në fakt zotë Hajdar ngriti me të vërtet një pikë pyetje, pra do të kenë kapacitetet e duhura policia dhe prokuroria për të shkuar në fund kësaj çështje. Sigurisht, kjo është një çështje që padyshim nëse do të ishte spaku ose nesër do të jetë patjetër në listën e dosjeve që do të hetoj prokuroria speciale e krimeve dhe korrupsionit të rënd ekonomik. Por padyshim një nga dilemat e tjera është a mundet policia të përballet me këta themi të fortë, me të fortët, që është një kategori pothuajse ekstra sociale dhe ekstra ligjore në Shqipëri. Njerëzit e vërtet që kanë futur ligjin në thojza dhe kanë bërë ata për 30 vitet e fundit. Tashmë qeveria thotë se ka dhe një zgjidhje për to. Për këtë do të flasim pjesën e tretë. Do të kthehemi pas pak. Rikthehemi në pjesën e tretë dhe të fundit, natyrisht që ngjarje si kjo e Durresit, themi nga mirëpamja e zbulimit të krijimit të autorëve të tjerë, siç e folëm edhe këtu ram dakord gjithë, ka qenë një punë e shkëlqyer dhe pothuajse perfekte qoftë e prokurorisë, qoftë dhe e policisë. Por siç e thash edhe në fund pjesës dytë, policia jo rrallë themi është dekurajuar në punën e saj, kjo edhe për faktin se shumë prej kriminalëve që ata i kapnin, liroheshin ose hetoheshin në mënyrë supervajsore nga prokuroria dhe më pas edhe shpeshherë për mungesë provash liroheshin nga gjykatat. Ka qenë shumë e vështirë të përballesh dhe është shumë e vështirë të përballesh me krimin i cili sot është në fazat e tij të organizimit dhe padyshim ka me vete ka forcën e armëve, ka sfidën ndaj ligjit dhe padyshim ka dhe mbështetjen politike dhe atë financiare. Por, siç e kemi thënë pak orë më herët edhe në realstory.al pra në versionin tonë online, duket se qeveria shqiptare ka krijuar atë që ndryshe njihet si Fauda, një serial shumë i famshëm në Netflix, një forcë ekstra policore e krijuar nga ish antar të shërbimeve sekrete dhe të forcave speciale ushtarake të Izraelit, të cilët eliminonin pikërisht pra të fortët ose në të fortët e tyre që bëhet fjalë për njerëz të dyshuar për aktivitete terroriste duke parandaluar kështu akte terroriste me pasojë vrasje njerëzish. Një forcë e tillë është ngritur në Shqipëri dhe tashmë siç e tha dhe kryeministri sot në tweetin e tij e njoftoi këtë për krijimin e kësaj bazës ligjore kundër të fortëve dhe një force speciale elit e cila në fakt ka dhe një debat hershëm politik mes ministrit të dikurshëm të brendshëm dhe kryeministrit Edi Rama, sidomos debat që lidhet me operacionin Forca e Ligjit dhe efikasitetin e tij apo jo Lemallari. Pra, pati një dilemë lidhur me rezultatet e këtij operacionit Forca e Ligjit dhe befas kemi kaluar tek kjo ide e re, pra tek krijimi i kësaj force elit. Nëse mund ta thoni diçka më shumë për këtë, pasi sot e njoftoi dhe kryeministri deri diku. Sigurisht e njoftoi kryeministri, kjo është edhe prandaj mendoj që edhe me gjithë interesin që ka këtu duhet edhe gazetarët megjithatë mbajnë pak frymën edhe të presin që të prezantohet i gjithë programi. Po së shpejti apo jo bëhet fjalë për një nismë ligjore të shpejtë. Sigurisht së shpejti. Sigurisht i takon kryeministrit ta prezantojë gjithë këtë nismë. Por është fakt që lufta ndaj jo, po flasim për një nismë ligjore, po flasim një nismë të qeverisë shqiptare. Pra kjo do jetë një forcë që nuk do të jetë totalisht në tutelën e Ministrisë Brendshme të Policisë? Ata ju po kërkoni pikërisht që unë bëj pikërisht atë të shkruaj. Jo, e kuptoj, më kuptoj. Por edhe një herë thash, duhet presim që prezantohet në detaj gjithë ky program.
Fakti është që lufta kundër krimit organizuar, kundër pasrimit të parave, asetet e sekuestruara dhe konfiskuara në Shqipëri kanë njohur përmirësime. Kapacitetet e policisë së shtetit dhe bashkëpunimi me agjencitë e tjera ligjzbatuese, me prokurorinë dhe pasrimin e parave dhe çdo agjenci tjetër relevante është rritur përmirësuar. Me që këtu u tha që ndoshta deklaratat politike nuk pikën më ujë, atëherë dhe kërkohet veprim. Prisni dhe do shikoni dhe nismën më të re të qeverisë shqiptare. U prezantua dhe u tha që do jetë shumë shpejt. Po ndërkohë përgatitjet kanë filluar apo jo? Edhe një herë. Po Si do të regrutohen këto asgjë nuk thuhet pa përgatitje. Okej, ka një lidhje këtu me sa kam informacion. Ja, jo e shpjegoj unë. E shpjegoj, ka një lidhje, nëse ju kujtohet, me nismën e Ministrit Brendshëm për forcën ushtarake. për thirrjen e elementëve Për militarizimin unë e quaj militarizimin e policisë shtetit. Nuk ka qenë ashtu, pra është ideja domethënë e krijimit të kësaj forcës elitë. Pastaj nuk e di në çfarë kornizat ligjore do veproj, pasi dhe kjo po kjo është fauda dhe me sa kam unë informacion, zoti Lamallari do e ketë vështirë ma përgënjeshtroj, po do të ma përgënjeshtroj, po unë të them që do e ketë vështirë, që kjo po stërvitet pikërisht nga ish drejtuesit izraelit të faudës, prej janë rreth 40-50 fillimisht element shumë të mirë temit policisë, nuk e di trenejas apo jo, po të spagut për policisë speciale dhe të forcave tona speciale që kanë operuar në Irak dhe në Afganistan, dhe këta po serviten. Objektivi tyre janë të fortët. Tani se si do veprojnë, Zoti Balla, detaje, skuadër ligjor, si do qëndësi ka, du t'i shpjegojmë diçka që për hir të publikut. E policia e shtetit ka një ligj, nuk e hyn pjesës nëse është e mirë, nëse është po që funksionon ligjin e vet. Tani është dru disa herë, po çëndësi ka kjo. Dhe ka strukturat e saj që funksionojnë. Për të ndalur të fortit, siç e lançon kryeministri, ose për të ka personat kërkim, siç pa të thonë më përpara ministri Brendshëm, duhet të kesh një informacion. Dhe këtë informacion duhet ta silli dikush. Përgjegjësia kryesore e menaxhimit të informacionit është e policisë shtetit. Pavarësisht edhe shërbimet e tjera sjellin informacion, por ekzekutimin pastaj në ndalimin e personave, në kërkim, në fort, me rekordet kriminale e bën policia e shtetit. Dhe këtë policia e shtetit për mua ka një repart shumë të mirë elit, e cili është Renea, e cila në asnjë rast nuk ka që duhe në momentin kur ka pas informacionin dhe çfarë do lloj kriminali, sa do rrezikshëm të ketë qenë, sa do rekorde kriminale, Renea ka bo eliminimin dhe neutralizimin e saj. Çka shton pyetën zoti Lamallari, pse duhet një forcë e tillë kur ishte një forcë elitare? Këtu problemi, kjo është ka qenë pjesë e debatit midis ish-ministrit Xhapaj dhe kryeministit. Ta të pyesim se ndoshta flasim për bazë ligjore, që do thotë dhe rritje të mundësive dhe mekanizma ligjor dhe burimet njerëzore dhe të koordinuar më së miri të gjithë këto elemente. Pra ti vërtet mund të marrësh informacion, po se si e përpunon, e analizon, e koordinon dhe përdor për qëllime të caktuara, me prioritete të caktuara, kjo është gjithë çelësi i suksesit të policisë. Si ndaj të fortëve, si ndaj të gjithë atyre pengesave që janë hasur dhe janë denoncuar vazhdimisht me problematikat e gjyqësorit. E ke gjuhën e drujt në të moment. Po sigurisht, sepse thash edhe më parë, nuk mund ta prish surprizën edhe për gazetarët, duhet ta mbajnë frymën dhe jam i bindur që në momentin në momentin e caktuar do prezantohet në detaj gjithçka. Dgjoj, historia e Shqipërisë është, do thotë, është e lexueshme. Ka pas raste këtu, i ndjerë Joldashi, unë kam qenë prezent, kur i ka mbledh gjithë drejtuesit e policisë. Dhe për 6 muaj janë mbi 250 banda që janë ndaluar në 2005. Termi banda nuk është korrekt. Banda, lutem shumë, banda. 250 banda është... Jo, banda, 200, po, nuk është korrekt. Hapi letrat. Jo, ti hapi letrat, se banda armatosur dhe grupi strukturar kriminale dhe organizata kriminale, po si duket e ka haruar, po janë 3 koncepte të ndryshme dhe banda armatosur është komplet element tjetër. Siç ka qenë banda Lushnjës, lutem shumë. Në qoftë se juve. Banda Lushnjës është referuar si organizatë kriminale në gjykatën e krimeve të rënda dhe është gjykuar si e tillë. Si politik, nuk i futni durët në policinë e shtetit. Tani do t'i sqarojmë konceptet mirë përpara sepse po jo, po pretendojmë që e di, po ngatrojmë 250 banda. Në policinë e shtetit,
nuk i futni dorë policinë e shtetit, nuk shoqëroheni ju si deputet, si politikan me çiftin e këtij rrumit, nuk bleni vota nëpërmjet rrumit, pra e leni policinë e shtetit punojnë, nuk ka kurfar nevoje të nxjerrim struktura. Unë jam vetëm shoqërinë gjithë dhe ju këtu, jam studio. Nuk e kuptoj pse e thatë Elemeni. Unë jam askush nga këto që folën, nuk ishin shoqërinë e tyre. Po pra politika, po nuk ishte politika pra. Dhe unë, po pra, si pjesë e politikës jam me ju në studio. Dhe unë nuk di që ju këtu të ketë një problem. Prandaj mos më thoni ju. Po pra, asi konkret. Dhe ato që publikuan deklaratë nuk ishin lidhje me këto. Nuk ishte nevojë, sepse këtë lloj force elite ka Greqia, që është e ka Maqedonia. Bëj një ditë tash. Shkruajnë ne janë bëj tjetër tash. Nuk e di pra, kjo është tjetër gjë. Pra, po nuk mendoni që ne kemi nevojë për një forcë të tillë. Sa herë ne se i referojmë pra filmave policesë. Sa atje shikon dhe thu Ky do bëj strukturë që të vrasin njerëz pa vendim gjykate, si do bëj? Si do ta bëj këtë strukturë, a? Aty tash nuk e di, po them. Se kuptoj, unë mendoj që duhet të jetë një strukturë ligjore që ti lehtësoj operacionet policeske dhe duhet të jetë drejtori ti thot policit mbjej 100 euro çdo natë kontrollorit dorësore. Kjo është logjika. Jam dakord se kjo ka lidhje me reformimin e policisë. Po ky është vetëm ka reformimin e policisë. Bën drejtori i policisë, e bën ministri dhe shko deri te kryeministri, se nuk e bën ministri vetëm, as drejtori vetëm. Ja, e çoi 100 euro që nda me kryeministrin. Absolutisht deri atje shko lekë. Nuk ka shanse që një polic... Unë tisha kryeministra do synoja shumë më tepër se 100 euro. Jo, 100 euro në kuptimin e bisedës. Okej, se tash të kështu, po. Por unë po e them dhe i theksoj, ta lojnë policinë e shtetit të punojnë, mos ta përdorin, mos të përfshihet, do të thotë se një polic që është në zonë atje, një polic që mbulon dhe merr informacionin që zotëria e don për të bërë goditjen. Pikërisht pra se këtu mund të jetë problemi si një polic zonë. Si mund beson ti që si mund tregoti mua tani si mund operojë një polic, një informacion dhe të jap informacion. Një policitësh pushkruaj. Polici merr informacion, e jep informacion. Por ama mund të jetë forca e litë që jep zgjidhje. Prit një minutë, në momentin që ka besim që informacioni nuk i shitet. Pikërisht pra. Se kjo mund krijojë një linjë direkte, për shembull, komunikimi midis kësaj njësie dhe policit tjeshtë, për shembull, Ja. Mund se besoj teknikisht që mund ndodhi ajo. Do thotë një policit thjesht shkoi informacionin direkt në një njësi. Me numër WhatsApp, për shembull, zgjidhet ajo. Kupton dhe thuhet qytetarët me numër WhatsApp, për ditë që kanë gjoba policë. Por nuk është çështja kaq e thjeshtë. Unë po them këtë që një polic që e njeh një zonë X, morëm dash fushkruajnë që është rasti ose fushkruajnë, pa më që flasim konkretisht. Si mendon ti që kur e shef drejtuesin e vet duke darkuar me një kontingjent. Bravo, pikërisht. Aq më tepër. Tashmë jepet një mundësi shtesë. Ose kur deputeti nuk po them pozitë opozicë, që është pjesë e këtij klani, si mendon ti që do japi informacione ai polici? I polici është në fundit është njerëz dhe qytetar si gjithë qytetarët dhe bollogëritë e veta të familjes vet. Po patjetër. Tani në momentin që jep të informacion dhe informacioni del që ka ndodhur këtu, nuk ka ndodhur dhe më përpara, nuk them që vetëm këto vite, po ka ndodhur dhe në kohën kur kom qenë drejtues që një policik mund ta kesh informacionin, më ka ndodhur dhe mua që kem shkuar me ka personin për kërkim dhe polici ka marrë telefonik se po vim, pra unë nuk e them që jo vetëm këto 5-6 vite, do thotë këto ka ndodhur. Por unë them që këto janë shtuar shumë nga pjesa e politikës, nga inkriminimi i politikës. Dakor, të mund. Unë them të pikërisht për këtë arsye, nëse ngrihet një njësi e tillë elit, se kur flam elit, mendimi im këtu, pastaj nuk e di çfarë do bëj qeveria, po mendimi im është do mundohen vende themi oficerë autoritar, pra njerëz që kanë autoritetin, që do jenë besoj unë shumë mirë të paguar, sa dhe kjo është pjesë e rëndësishme, që do të jenë pothuajse të trajtuar siç trajtohet SPAK-u dhe BKK-ja, apo jo, dhe do kenë një strukturë ligjore që do t'i lehtësoj punën atyre, dhe sigurisht në këtë moment aty policit thjesht, ai motivohet shumë më tepër kur shikon që ka një njësi e cila eliminon këta të fortët me cilët të t'i shefi i tij. Kthem unë, në pamje psikologjike them unë. Po Lala. Unë shikoj pak ndryshe Sokol, për shkak problemeve që ka trashëguar policia shqiptare, për faktin që punonësit e policisë janë të keq paguar, ne kemi patur probleme me uniformat, ne kemi patur probleme me pagat e punonësve të policisë, ne kemi patur probleme dhe kemi ndërkohë me pagesën e orëve shtesë, ne kemi patur probleme në mënyrën se si e respektojnë policin,
nisur që nga unë e para dhe gjithë ne që e shikojmë policin si njëri që në fund fare na detyrohet, jo që ta respektojmë atë. Kemi probleme të inkriminimit të grupeve caktuara brenda policisë shtetit deri në rangje të larta. Kemi patur keq përdorim politik. Kemi 3 ish drejtues policie në kërkim. Kemi edhe ministër dënuar. Sigurisht, është edhe ministri titulari politik dënuar për shpërdorim detyre. Kemi ndërkohë 10 çështje hetimore të hapura për përfshirjet punëtorëve të policisë në çështjet e kanabisit. Kemi nga ana tjetër përdorim politik, që do thot edhe në të shkuarën, edhe në të tashmen, besoj edhe në të ardhmen do të jetë e njëjta situatë. Sigurisht që nëse ne kemi Renea, është realisht një ndër njësitë më të mira që ka patur ndonjëherë Shqipëria dhe që ka vepruar sinqerisht me profesionalizëm të jashtëzakonshëm në disa ngjarje shumë të rënda. Dhe kujtoj që sa herë ka ndërhyrë Renea, margjet e gabimit kanë qenë shumë të ulta. Por çfarë ndodh kjo? Spari do duhet të... Disa për tyre dhe janë vrarë. Sigurisht janë vrarë. Por e di si e shikoj unë dhe nuk e di nëse zoti Lamallari do m'jap të drejtë, unë do ta vlerësoja dhe do ta besoja vërtet këtë strukturën, këtë njësinë elit, nëse kjo njësi elit nuk do të kishte varësi politike. Nëse kjo njësi elit do të përbëhej nga disa zyrtar policie dhe ekspert policie dhe njerëz të trajnuar, të cilët e kanë kaluar këtë sitën e vettingut që po bën policia e shtetit dhe nuk do të ketë varësi politike, por do të jetë një njësi e mirë paguar. Këtë pra po them, por duhet ta shikoj ndryshe, pra nëse kjo njësi elit do të jetë atashuar, sipas mendimit tim, do të jetë atashuar pranë për shembull prokurorisë së posaçme. Po manipulon ato dosje pastaj. Nëse kjo njësi elit nuk do të ketë varësi politike, nëse kjo njësi elit do të ketë brenda njerëz të cilët kanë zero lidhje në politik, nëse kjo njësi elit do ketë njerëz të cilët kanë zero lidhje me krimin organizuar, nëse kjo njësi elit do të pranojë të jetohen familjarët dhe lidhjet e tyre sikurse po ndodh me prokurorët e antikorrupsionit. Nëse kjo njësi elit do të jetë mirë paguar, do të ketë ambiente për të punuar, do të ketë servera ku mund të përpunojë të dhënat, mund të përgjojë dhe mund të ndërhyjë dhe mund të ketë pajisje për ta bërë këtë gjë, unë mendoj se do të funksionojë. Në të kundërt, do të shndrohet në një njësi e cila nuk do të bëjë asgjë. Që ti Klodit edhe një pyetje. Çfarë problemi ka Renea? Vetëm së fundi. Ç'është problemi për Renea nëse do ngrihet kjo strukturë? Çfarë problemi ka Renea tani që duhet ngrihet kjo struktura tjetër? Jo, unë do të bëj pyetje më thjesht. Pra, kjo struktura e re e përfshin Renean, pra në sensin mund të përfshi elemente ndryshimin, e përfshin shkrirjen, e përfshin ndërthurjen, pra se kjo është për të sqaruar, sepse duhet thënë që njësia Renea spaku i ka shpëtuar themi kritikave të rënda dhe të forta, të paktën publike, mbrapa perdeve nuk e di, po publikisht i ka shpëtuar nga... Artan Didi, ish drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit, ka qenë një ndër specialet më të mirë të repartit të Reneas, madje është dhe plagosur. Ne kemi disa oficerë të Reneas të cilët realisht kanë kontribut të jashtëzakonshëm. Ajo çfarë unë doja thoja lidhet me faktin. Mua më shqetëson një gjë, sepse Ministria e Brendshme për shembull lançoi atë që konsiderohet si forca e ligjit. Dhe duke qenë se lind nevoja për një forcë posaçme, mua më duket si forca e ligjit në një farë mënyrë vetë Ministria pranon që nuk ka dhënë rezultat. Kështu e shikoj unë për mënyrën se si këta e thonë. E para, e dyta, vetë Ministria e Brendshme dhe kryeministri pranon që krimi organizuar ka përparuar në atë lloj shkalle që vetëm njësi elit mund ta luftojë atë. Pra, edhe pse nuk e thon direkt, në mënyrë indirekte e pranojnë që krimi organizuar ka një revansh dhe është ngjitur aq lart në politikë sa vetëm njësi e tillë mund ta luftojë. Ajo çfarë mua më shqetëson, sigurisht Amerika e para që krimi shumë i avancuar se sa policia. Pa diskutim, gjithandej është problem krimi, nuk po e them këtë gjë. Por ajo çfarë më shumë për to efektet e tjera. Çfarë do të ndodhi atë specialin e Reneas që ka 20 vjet që punon. Po këtë dua të di, po s'po i marr përgjigjen. Po e shikon që skepticizmi është i lartë, po. Edhe mirë kuptoj. Ashtu si që mirë kuptova dhe së fundmi ku ne prezantuam skuadrën FAST, e cila është ngarkuar me kapjen e persona në kërkim. Gjithmonë ishte po ky debat, jo Renea, patjetër që Renea ka gjithë meritat e veta, por gjithë misionin dhe mënyrën se si ka përmbushur dhe vazhdon të përmbush detyrat e saj. Por, kjo nuk do të thotë që ne nuk mundet dhe duhet që të avancojmë në fushat caktuara. Por shembull, ku flasim për personën në kërkim, deri më sot, metoda
tradicionale ishte kryesisht e shtrirë dhe në nivel vendor. Ajo çfarë ndodhi me skuadrën FAS është që ti e qendërzon duke rritur vëmendjen ndaj një grupi të caktuar të trajnuar në mënyrë të posaçme dhe nga ndërkombëtarët, po sigurisht merr dhe burimet nga lidhjet lokale. Po ka përgjegjësinë koordinon dhe jep instruksionet për çdo rast konkret të personave. Tani duhet të jetë ekzekutimi do të jetë totalisht në dorë të çfarë ndodhi me FAS-in? Ishte përgjegjësia jonë politike që ne ta kuptojmë që është kjo nevojë, duke marrë sigurisht nuk po shpiknim rrotën, po ta kuptonin dhe nga praktikat ndërkombëtare, dhe është një strukturë në nivel evropian FAS që funksionon më së miri dhe jep shumë benefite që nuk i kishte më parë policia e shtetit. Pra, minimalisht ti ke agent ndërlidhës në çdo vend të botës, sepse ti përdor dhe agentët që kanë skuadrat e ndryshme të FAS që janë pjesë e kësaj e para. Dhe benefiti tjetër është që përveç informacionit të shtuar që ti ke dhe në databazat e kombëtare të këtyre vendeve të ndryshme, por ti ke dhe përmes antarësimit në FAS, ti ke dhe vëmendjen e posaçme dhe trajnimin dhe metodat dhe kapacitetet logjistike të homologëve europian. Konkretisht, presidenca e FAS-it sot është nga kroatët deri në vitin e ardhshëm. Dhe ato kanë qenë në mënyrë intensive me kolegët shqiptarë për trajnimin dhe realisht kanë vlerësuar që kriteret e përzgjedhjes janë respektuar, që ka një pasion dhe një motivim shumë të madh nga personat përfshirë në këtë skuadër të re me mision të caktuar, pra e upgraduar mënyra e kërkimit të personave që e largohen drejtësisë, dhe kjo është vetëm për të përshëndetur. Nuk duhet konfundohet kurse me Renean e tjerë. Por pas ka lidhje me Renea do vazhdoj të jetë. Renea absolutisht, kemi dhe FAS-in, personën kërkim që është një metodë komplet e rishikuar. Tani, këto të FAS-it janë ata që do të janë komplet tjerë. Jo, mos e ngatrojmë, FAS ka një grup posaçëm. Duke të ligjë të posaçëm për bazë të religjore. FAS-i ka rreth 11 persona që janë të ngarkuar me inteligjencën, të cilët marrin dhe përpunojnë në kohë reale 24 orë në 7 ditë të javës me vendet evropiane lidhur me informacione që posedojnë ata dhe ne për persona shqiptarë dhe të huaj, dhe detyrohemi të kthejmë përgjigje në kohë reale dhe të punojmë sikur të ishte për llogaritë të drejtësisë shqiptare, e theksoj, dhe ka gjithashtu dhe benefitin që trajnohen aktualisht, po trajnohen në mënyrë intensive, jo vetëm nga kroatët, por dhe nga homologët të tjerë, austriakë e tjerë, për të çuar më te mënyrën se si policia e shtetit adreson një fenomen shumë të rëndësishëm që është kapja e personave dhe vënia e tyre përpara drejtësisë. Kjo sigurisht lidhet pastaj gjithë informacioni që përpunohet këtu dhe mblidhet, qoftë dhe nga burimet që vijnë përmes FAS dhe me strukturat e tjera të policisë kriminale, përfshi dhe ato çfarë ne po flasim. Pra, të gjitha këto degëzohen dhe qendrëzohen. E para zoti Lamallari se nuk na dhat asnjë lajm sonte, duam dim ku po trajtohen këta zotërinj. Duhet të mbani frymën, Klodi bashkë me kolegun tuaj nderuar, duhet të mbani frymën. Për këta të, jo të fakti kjo po flas për këta të rinj. Pa filluar misioni, tha duhet të mbani frymën. Dhe e dyta, realisht jam shumë interesuar në ato çfarë ju keni në studimin që keni bërë kur nisët vettingun në polici. A keni në një shifër se sa zyrtar policie dhe sa punonjës policie do të ngelen në rrjetën e vettingut, për shembull siç u bë një parashikim për sistemin e drejtësisë? Sa mendoni ju që në fund procesi do dalin jashtë? Jo, nuk duhet parë kështu. Unë realisht nuk preferoj ta shikoj kështu. Unë e shikoj si mundësi. Jo, sistemi i drejtësisë është realisht një përqindje që dyshoj që mund të dilte jashtë sistemit. Është edhe sigurisht disa shohin aspektin e ndëshkimit, nësa unë realisht preferoj dhe ne në Ministrinë e Brendshme preferojmë që pasi ti konstaton një problematik, ti preferon të shikosh outcomet, pra pritshmëritë pozitive nga kjo, që do të thotë personat me integritet, me uniform në policinë e shtetit, të jenë aty, të promovohen, të ndjekin lirisht dhe me dëshmëri dhe me merit shkallët e karrierës, dhe kjo është e gjitha. Nuk shikohet vetëm në aspektin e vettingut. Ti bëj dhe unë një pyetje. Sot ishte seanca e parë e vettingut dhe fam që i pari që filloi ishte një zyrtar i SHGB-s. Mund ta dim pse s'filloi vettingu nga drejtuesit më të lartë policisë shtetit? Sigurisht kjo ka të bëjë domosdoshmë edhe nëse bëjmë për analogji dhe rasti që tham grupit hetimor,
Jo, për mua ka e farsen ka një mendoj të parët, ato që bëjmë me tingun e tjerë apo? Ky duhet të jetë sensi logjik. 45 funksionarëve të cilët janë të parë që shqyrtojnë nga komisioni. Janë edhe disa drejtuesi, lista. Doli dhe lista e dytë me 47, po sigurisht duhet të mbarojë 45 që e parë. Dhe në varësi se si kanë proceduar grupet e komisionerëve dhe sekretariatit teknik, sigurisht marrin dhe dosjet njëra mbas tjetrës. Të premten më duket do jetë dhe tjetra, pra ka një rend që ndjek edhe normaliteti funksionimi i komisionit jashtëm Shërbimi Shqebaja do të bëj vetingun e policëve të thjesht, apo jo? Nëse këtë fazë ngelin thuaj se zyrtarët e Shqebas, kush do ta bëj vetingun e policëve? Mos e paragjykojmë fare si proces, duhet thjesht të shikojmë dhe vlerësojmë vendimet e komisionit të jashtëm të vlerësimit. Se ka gallata këtu kur thonë ta se prezantojnë lloj-lloj. Po ka studio ligjor. 12.000 punojës policie. Ne me një trup prokurorësh edhe gjyqtarësh, edhe kemi 2 vjet pa gjykatë kushtetuese. Me këtë vetingun që i kanë fillu politikisht, sepse kanë fillu politikisht, se nuk i kanë kurfar bazë ligjore. Që e mbështetën ndërkombëtarët, E filloi Gjafa kur vllajën e kishte në kërkim dhe Gjafa tani e filloi vetingun polici. Policia e shtetit është më e monitoruar se çdo lloj institucion tjetër që ka një shërbim i cili e ndjek penalisht. Ka policia e shtetit dhe policia e burgjeve. Vetëm të 2 institucione, pra ka SHQB-an e cila e ndjek penalisht. Ka 2 informacione, referon çështjen dhe ndjek penalisht. Ka një strukturë tjetër e cila e ndjek në mënyrë administrative, deri në përjashtim nga policia e shtetit. Dhe ka prap një rregullor disipline tjetër që e pruri drejt për drejt, e pezullon nga puna çdo lloj punojësi policie për një shkelje administrative. Dhe pastaj fillojnë. Pra, për sa i përket monitorimit dhe kontrollit, policia e shtetit ka qenë shumë më e kontrollueshme. Këta kanë filluar politikisht vetingun polici, kanë ngecë mbrëm, do ngecin mbrëm. Dhe kjo pjesa që thot zonja Lala, që përqinja duhet para pa, në qoftë se ti zotëri ke 12.000 punojësa, 11.500, nuk e di se sa është numri i saktë. Dhe ty të ngelin në veting, po them, sikur 500 punojës policie, ti duhet marrësh masa, që ti çesh tjerët në shkollë, që të kesh mundësi, sepse ato janë vende pune të përcaktuara. Nuk mundesh të roje në objekt, po të marrë një vulgaritet, roja në objekt do ta lësh roja në objekt ambasadat. Pavarësisht se kryeministri ka bërë një strukturë tjetër, po them për hir të publikut që ta thjeshtoj. Roja në objekt do jetë roja në objekt, rritet deri ambasadës. Nëse ti si ke këta njerëz dhe nuk merr masa se nuk parashikon një përqindje, kjo është një gaf tjetër që plus i kthejnë asaj që 12.000 persona imagjino se sa të shkojë vetingun polici. Zoti, se pastaj zgjatet shumë, po zoti, Lamallari, vetëm një pyetje kam unë. Kjo është hera e dytë që nis vetingun polici. E para, dhe e dyta, në tjetër operacion, ju keni qenë pjesë aktive e tij, forca e ligjit, edhe ajo duk sikur temi me ikjen e ministrit Gjafa ra. Ose temi ndoshta të rezultatet e atij operacioni temi pak sollën edhe një përplasje, fjalë e madhe, por ne vetëm një debat final midis tij dhe kryeministit derisa ai u detyrua të jap dorëheqjen. Këto 2 veprime, pra, edhe krijimi i kësaj forcës së re elit, edhe rifillimi i vetingut, a mund thuhet se tashmë kemi po duken gjurmët e ministrit të ri Leshaj? Përse kemi veting të dytë. Sot në pam rastin e parë të vetingut të policisë shtetit. Nisën pra dhe pastaj ndërpres, unë kam parë pas intervistë. Shiko, ky është, atëherë ne duhet. Atëherë e ndërpres sepse kishte disa gjëra që duheshin rregulluar. Rregulluar ligjin e burr. Pra, ministri e çon parlamentin ndryshoi disa në disa pjesë për vetingun. Në mënyrë se si të funksionon. Ky këto ishin ndryshime që u bën në Komisionin e Sigurisë, Komisionin Parlamentar të Sigurisë. Është drejt aty ligjore. Që do të thotë të gjitha këto zoti Balla duhen parë dhe duhen përshëndetur dhe vlerësuar si tilla si reforma të qeverisë shqiptare. Përfshi dhe nismë për reformën e sistemit gjyqësor, që mori dhe mbështetjen e ndërkombëtare. Sigurisht, ligji e thonte që edhe prokurori edhe gjyqtari është pjesë e subjekt i mundshëm i hetimit penal. Por fakti që ne pam që gjithmonë më tepër shikonim shkelje të ligjit
nga gjyqtari prokuror. Pavarësisht se ligji ishte aty dhe nuk zbatohej, atë erdhëm në nevojën që të bënim një reformë e cila u mbështet masivisht dhe nga ndërkombëtarët. A janë ta prokurorët që çojnë kolekt detyrën në burgur, ata logjik është dhe për vettingun në policinë e shtetit. Tani ne konstatojmë problematikën, ne kemi detyrimin dhe përgjegjësinë dhe përgjigjemi para publikut për nismat politike që po kthehen në nisma ligjore. Dhe nëse ka të gjitha këto nisma duhen vlerësuar si reforma realisht ambicioze të shtetit shqiptar, jo vetëm karshi qytetarëve shqiptar, por edhe karshi pritshmërive dhe procesit ja pranoni që forca e ligjit ka dështuar? Sepse ju e nisët këtë si një bërtham që praktikisht nënkupton pak a shumë këtë bërthamën tjetër. Për të luftuar të fortët. Çfarë ndodhi me forcën e ligjit? Kush është goditja më e fundit që ka bërë kjo forcë? Ajo do të shtohet si bilbilfirsat, si ndonë, bilbilfirsat që ishin ata. Ku është? Ja ta thot zotria, ja ta thot zotria. Ja ta thot zotria. Si bilbilfirsat. Nëse bilbilfirsat ku ministri, unë po bëj pyetje shumë edhe ata që do avë shëritin atje në për lagje që të kontrollojnë fortet e lagjes. Operacioni fundit që ka ndërmarrë forca e ligjit dhe pse dështoi se nisi si një forcë shumë e madhe, bëri disa goditje me bajrat, për shembull ishte një goditje për të përgëzuar, ndërhyrën disa, jo vetëm pra, po të përmenda, do t'i përmendem edhe të tjerat. Janë miliona euro të sekuestruar larg këtyre grupeve. Jo sigurisht, të konfirmuar sekuestri preventiv më burg. Sabina shumë bukur. Konfiskimin mos e kërko policisë. Konfiskimin kërkoi diku tjetër se kjo historia e milionave se të tregoj unë të gjitha publike që ju gjoja e sekuestroni dhe atje bëhen dasma dhe është unë e dunjaja të Unë kuptoj që konfiskimi isha shumë serioze në çfarë ju pyeta. E nisën shumë barë. Pse mori fund kjo forca e ligjit? Seriozitetin ose mungesën e tij. Po, lëre konfiskimi tani se është histori që referoju të gjithë vendime. Sekuestrimi është një histori që s'ma mbush dot mendjen se besoj po sa ju e njoh historinë e pastrimit parave. Dhe është më e vështirë se që mendojmë unë edhe ti bashk. Atëherë, ajo çfarë po të pyes, e nisët shumë mirë si nisje e brendshme. Do ta lët përgjigjet, po s'po mirë përgjigje. Po jo, po ti po flet me pasqyrë dhe po zgjesh me veten. Tani nëse do të përgjigj nga unë, okej. Zokolit po, puna është që mirë përgjigje, pse mori? Forca e ligjit, pse mori fund mor zotri? Kjo është pyetje apo pyetje retorike apo përgjigje që do japësh vetë? Se nisë shumë barë. Kishe përgjigjen brenda pyetjes. Si kishe do? Ti do pse dështoi operacionin? A e konsideroni të dështuar e para dhe më thuaj të paktën një rast që u një goditje të fundit? Ti sapo përmende vetëm një rast, grupin në Shkodër. Ai rast, tjerët janë pastaj dhe pranove dhe një nga grupet, pra. Njëri nga fraksionet. Tani, ideja është që duhet bëjshin këto apo mos bëjshin? Pa diskutim. Patërsi, nëse këto u bën, si mund t'jetë e dështuar diçka që ndodhen? Po një mor zotri, ka një vit, një më një është bërë, goditja e grupit Bajrë është bërë në tetor të 2018-ës. Shiko të gjithë grupet e ke shumë gabim. Wanif Bajland u koordinua dhe u menaxhua. Që ishte me 50, jo, më vjen shumë keq. Ne kemi bashkëpunuar patjetër me amerikanët dhe jo vetëm, por kontrabanda e migrantëve, jo vetëm. Operacioni 272, Wanif Bajland. 272, Wanif Bajland, Last No, ku ishin të përfshirë oficerë të policisë të task force speciale, të cilët shkuan në Gjermani dhe bën të mundi bashkë me kolegët gjerman identifikimin e personit. Arbërçeka. E konsideroni sukses tuaj këto? Të lutem se kjo pastaj është... edhe bashkëpunimi është sukses. Arbërçeka u asollë në tasë, zotri, u thanë jate ke keni, ne po u apëm dhura, po të lutem tani. Ja kanë sjellën ta dhe tjetër dhe kanë gjërën ta vjashtë. O Sokol, do ta nxjerrim o zotri datë, se s'kan çaj bëjnë. Se di çfarë ka ndodhur, hetimi për Arbërçeka është kufizuar në 3 njerëz, e kupton? Ka të paktën 2 vizita të oficerëve task force speciale që kanë qenë në Gjermani, që ju nuk i dini. Ju falenderoj gjithëve. Atë Lala, se ti vetëm bën pyetje po s'përgjigjesh vetë. Nesër çfarë pritet nga teledrama e Oktapodit Durresit? Redian Raja në orën 14:00 del përpara gjykatës krimeve të rënda. Prokuroria krimeve të rënda mendoi që duhet ta nisi këtë hetim që nga një pengmarrje ndodhur shumë vite më parë në Sukt nga një biznesmen shumë i njohur, mendoi që aty më pas do të filloj të
zbardhet e gjithë kjo historia e përfshirjes mes zyrtarëve të policisë, prokurorisë, gjyqtar me grupin kriminal që është goditur, që është rasti i Pëllum Muharremit, por ndërkohë kemi edhe bandën kundërshtare që ka interesa drejt për drejta në çështjen e pronave. E kam thënë edhe vijoj ta them që në qoftë se realisht do të fillohet të hetohet për skandalin e pronave në Gjirin e Larzit, aty do dalin të përfshirë zyrtar dhe nivelet të larta politike dhe nivelet të larta të biznesit. Se sa vullnet do të ketë prokuroria dhe sa mbështetje do të ketë prokuroria për ta çuar këtë deri në fund, nuk di ta them. Por në qoftë se do të ketë kapja e autorit ishte sinjal pozitiv. Ishte sinjal pozitiv. Unë shpresoj që shkojë deri në fund. Faleminderit Klodiana Lala. Zëvendës ministri i brendshëm e tha në pak më herët se 3 ditë apo 3 javë po pritën rezultate shpejta apo jo. Besfor Demallari, zëvendës ministri i punëve të brendshme, faleminderit që të sot. Faleminderoj Arben Ajdarmata, ish drejtues i lartë i policisë në qarkun e Durrësit. Faleminderit Arben. Dhe kolegun tim Xhavair Xhabina, gazetar i Euronews Albania. Real Story thet nesër në orën 21. Deri atëherë nga Sol Balla, natë mirë. Nuk ka dyshim që personi ka qenë në automjet përsa kohë ka ekzaminime të laboratorit shkencor për gjurmët e gjetura. Kur është pyetur konkretisht dhe syzet janë vënë në tavolinë, ka pranuar që po i përkisin atij, por mohon kategorikisht të ketë lidhje me këtë ngjarje. Për mua, vrasja dhe atentati është ndaj prokurorit. Ata kriminalë janë të mbështetur politikisht. Redian Raja nuk ka vepruar për llogarinë e tij direkte. Çdo ngjarje edhe të mëparshme ka pasur referim nga policia e shtetit në prokurori. Arjan Doj në këtë rast është në një situatë të vështirë, pasi nuk ka se si e justifikon këtë gjetjen e këtyre dokumentave në makinën e tij. Qoftë edhe një dokument i vetëm, sipas prokurorëve, do të vërtetojë që është gjetur në atë makinë dhe është dokumenti i grabitur për bën shkak për arrestimin e prokurorit në dorë. Prisni dhe do shikoni dhe nismën më të re të qeverisë shqiptare.